Saneshëm, përshëndetje për gjithë ju teleshikues të Radio Televizionit Qiri Blu. Gjendemi këtu me kolegën Dulun. Dulun. Faleminderit. Ne Diaspora Show. Të nderuar shikues, edhe unë ndodhem me Andolinun. Përshëndetje të nderuar shikues, kudo që jeni nga studioja Radio Televizionit Qiri Blu. Jemi rikthyer edhe me një emision më të ri, emisioni 5 sezoni i dytë Diaspora Show. Po pra, ndërsa që ne mos vazhdojmë më shumë duke filluar nga moti i cili së shpejti do ta mbuloj bora të tërë vendin, sepse në male vetëm ka arrit, vetëm pret që dikush shkoj nalt t'ja fut martë e poshtë, por pa ëmbër kohë ne gjitha këto do shpalosemi dhe shumë tjera. Borën më së mirti dëshmojnë këpucët e mia. E jo të ndëllinës, sepse të ndëllinës të dukën së për vetë. Unë e gjiloze pak edhe të rujt pak ma shumë vjeshtën të shfridzua dhe sot kështu që përgjodha sandalet, por nuk është problem pasi që mund ngrohemi diko. Pas që dimri vjen pranvera. Edhe sonte në emisionin Diaspora Show, pra kemi tëftuar 5 mësafir. 5 mësafir. Këngëtar, aktor, regjisor. Regjisor, gazetar, autor i librave, e shumë temat ndryshme. Andolin, fëllim përftojmë. Po, pasi që është një vajzë e re dhe duhet pa tjetër që ti t'i apësh për parësi. Disponohë mu pak, da. Disponohë mi pak me muzikë. Këtojmë në skenë, Laura Radi, një këngëtare e re. Me një Eduard Trukitje. Mirë mbrëma, përshëndetje. Mirë se ke ardhë. Përshëndetje, Laura. Vendi për ju. Laura, një këngëtare e re. Nësa di unë e ka fillu, pra pakohet mërët me muzika, pa ja? Po, tash, kanë ti kam dresht tash në verë, po tek se jam krejt e vogël, kam njës me kënu që shtot. A ishte mirë me kënu? Shumë. Më bravo. Cila ishte aji refreni i parë që e me ndoni, atë kujtohet që ke këndu për herë të parë? Një pjesë të kongës që ke vendosë me këndu për herë të parë. Jo të punume, por e ke këndu për qefë në shpe. Por shemë, blune, kam këndu të qenë gjithë vogël. Herën e parë. Po, une kam këndu kongën e Rihannës. Cila është ajo? Diamond. Okej. Atë kujtohet pak, me na këndu kësë pak dy reshta? Po, më kujtohet pak. Okej. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Is it beautiful like diamonds in the sky? Faleminderit. Bravo, Laura. Laura, keni lindur në Zvicër, apo jo? Po. Nga vini nga Kosova? Po, ben e kam prej Vrzhdashinit, dalim e në Prizren. Okej. Dhe, sa kanë keni bërë dhe tani? Tash i kam bërë dy projektet. Edhe, jam të dosh mi ba dhe do tjerë, në shta vetëm, pa drinin. I kam ba du të Valton Krasniqi, shtu në Zvicër, edhe njënit të Sokol Guci. Bro, për pos muzikës, me shka me rëndi tjetër? Me shkollë. Me shkollë, cëla klasi e Laura? Tash, vitë fundit, tash duhet me jinë punë, me gjithë punë, me jinë. Laura, sa jene i knaqër me projekte që keni realizu? Shumë, tjepër, më pëlqenë shumë me bërë muzikë edhe, se edhe krejtë familja Rodi e kina pak si këngëtor, Rozana Rodin, Albert Rodit, qëta që ka qëtë. E që e kini me Rozana Rodin? E kam kusheri. Kusherin? Largë pak, po. Okej, do e kënë trashegim familjar, apo jo muzikën? Po edhe vla ju e i bërë muzikë, apo jo? Po, e ka qitë, ta shvlovi e me ka qitë vesh një këngë. Edhe vete ka shkrujt. Edhe të nxuën gjërmane, që s'ka poj? Mirë shumë. Si titullohet kënga? Qësh? Si titullohet kënga? Emri i këngës. Die Welt kürt nur uns zwei. Gjërmanisht është. Okej. Cëli janë zhëndri preferuar? Cëli janë zhëndri preferuar të muzikës? Cëli janë stilë të muzikës? Qëta është R&B, hip-hop, që shtëllë të shka. R&B, hip-hop. Okej, Laura. Ne dhe të këshim pas dëshirë që të dëgjenë një pikë muzikore nga jo, nësa shë mundur. Okej, ne do e lirojmë skenën dhe skena për ju. Faleminderit. Bravo, Laura, një këngë vërtet shumë e bukur, me shumë dinamika, mund në thonë se kusha u ka bërë tekstin dhe muzikën e kësaj këngë.
E këngës parë ma ka bë tekstin Albert Rade, edhe ma ka bë atër Jonjat Banushe, Demon e Krejt. Edhe në këngën e dytë ma ka shkrujt njoni për Shqipnis, emrin si a dit. Edhe ma ka ngjëzua pet Jonjat Banushe. Videoklipin? Te këngën ati e jemi ma ka bë intro kreativ, edhe te këngën tjetër s'po mërna ma ka bë Avi Production. Me cilin produksion jenë do ma shumë e knaqër? Me dytën, Ave Production. Zdi pse, po shumë mirë më ka shku me këtu edhe. Po. E, nëse ke ndo një plan tjetër, ato e bësh prap? Po. Me të njëtim producion, po. Laura, keni prezentuar dhe tani në një koncert, në një mbrëmje? Po, qëtash me 25 në 10 orë e kam me... Gjiste vula e këtu e kina një fest, për kryshlindje që shtot, edhe më kam thirë do për 17 maj me shku në New York, me bo një koncert që të. Ashtë ashtë fillon. Fillon, pak, ka dalë ka dole. Dhe ura, cëla që janë planet e tua në të ardhën? Tash, unë po du me bo një album, me shumë kong edhe me mujtë më njuft njerëz, në sla ma shumë. Shtë ashtë me sigurit që pak ma shumë kanë mjë njuft. Dhe... Oke, Andolina? Së për ndërprej, përfundoje. Oke. Vështë këtë rast për tja përparsi. Ska problem. Gjithë se femnat kanë përparsi, po në këtë rast për marrën përparsi. Në gjatë, vazhdoje. Laura, me qenë se jemi po thuaj se në fond të intervistës, a mund të na thoni disa fjalë për gjithë shikues të televizionit Siri Blu? Tash, së ti që shme thonë. Thuaj ditë që ishë. Nuk i nevoj e që me thonë që ishë. Vështë thoje. Thuj për shembull, i përshëndes gjithë shikues të televizionit Siri Blu. I përshëndes krejtve, i faleminderoj shumë që më kanë bërë share e krejt klikimet që i kam. Faleminderit shumë juve krejtve. Edhe juve që ma keni bërë këtë intervju. Edhe po. Çka i thua atyre që ende nuk kanë arrit me njoft muziken tonë? A ju thua me të ndëgju vështirë? Ju thua që me të ndëgju vetëm Laurën? Jo vish vetë mu, po ma shumë mu. Pak ma shumë. Laura, falinderit shumë, ishte knatësi që e këshim në emision. Ju dëshirëm shumë sukses në muzikë. Falinderit edhe juve. Falinderit shumë. Falinderit shumë. Falinderojmë Laura Radin, një këngëtare e re shumë e talentuar. Ju dëshirëm shumë sukses në karierën e saj. Kurse tani në vazhdim parës të prezentojmë dhe dy musafirët e radhës, shikojmë një blok marketing. Pra të ndëruar të praneshëm dhe ju teleshikues të dashur, tani është radha që të ftojmë dy musafirët tanë në studio. Dhe ftojmë regjisor dhe aktor, Valton Jakupi dhe Shukri Ademi, aktor. Shuki. Me një duar trukit i të shalur. Shuki dhe Valtoni. Me mbrëma mirë se erdhët. Më mbrama, Valton, më mbrama Shuki. Po pra, këtu kemi Valton Jakupin, regjisor dhe koordinator për kulturë dhe kinematografi. Në Unionin Evropiana, po jo. Dhe Shukri Ademi, aktor, Evropiana po universal? Universal. Universal. Ok. Valton, a mund të thoni se... A jeni profesionalist në këtë drejtim, apo e keni vetëm se si hobi? Prej moshës 14 vjeqare, e këmë fillu të mire me aktrim, fillim si aktor amator, kurse prej vitit 2010 aktor profesionist, regjisor profesionist. Vini nga Lugina e Preshevës, apo jo? Po, jam nga Lugina e Preshevës, nga fshatit Tërnoc, komuna Bjanovcit. Keni linur të në Zvicër, apo? Jo, kemi ardhur këtu, pasi që... Artin e kemi dashur dhe dëshiren ma madhe ka qenë që ne ta prezentojmë artin shqiptar dhe më thonë dhe në vendet ndryshme dhe më thonë këtu, po kemi arru të prejtje këtu. Valton, keni lëbuar edhe për filmin e Gjergj Kastrioti Skënderbejot. Që mund të në thonë një ma shumë rrëfti filmi? Ka qenë një periudhë shumë e vështirë, zbashku me produksionin filmi Kraja Film nga New Yorku, me producent Vardet Krajën dhe me...
ish senatorin amerikan Joseph Diogart dhe me vajzën e tij që të lobojmë për filmin Skënderbeu. Shkaqi që na kanë shtyt lobojmë për filmin Skënderbeu ka qenë që pasi që ja kanë pranuar filmin, produksioni Hollywood ka pranuar filmin që të bëhet filmi Aleksandrit të Maqedonisë, dhe pse mos a kemi ne një film hollywoodian me kryeheroin ton kombëtar Gjergj Gastriotin. Pas dy viteve lobim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Kanadë dhe në vende tjera, më në fund vjet Senati Amerikan kanë vendosur që të ndajë financa për këtë film, por ta merr përgjegjësinë dy produksione filmike, Universal Picture nga Londra dhe New Yorku dhe produksioni më i madh filmik Hollywood, por me një kusht që 80% janë aktorët amerikanë. Okej, kujt është ideja të bëhet ky film? Nuk mund ta them, ideja është e imi ose atij tjetrit, për shkak se gjithë shqiptarët e kemi një ëndër që një film hollywoodian ta shohim kryeheroin ton kombëtar Gjergj Gastriotin. Edhe mund lirisht të them se është një ide ose është një dëshirë jonë e madhe, por iniciativa ka qenë Joseph Diogart, ish senatorit amerikan. Mirë pra, unë në këtë krahën knej, kom edhe shukin, apo jo? Gjo për kyqe. Falënderit. Falënderit, publik. Qka me ndonë, qëfar mendimi do t'jepje, sa është të vërtetë se shqiptarët e kanë shitur shpatën e Skënderbeut? Si një aktor, që kështë e përpilu gjithë këta? Êshtë është pyqje pak e rëndë, vetë se së mua mërmenja se është e shqit me shpata Skënderbeut. E di se është në Austrinë, vjenë, në kone kom i zetu. Po, se është e shqit me... Nuk e dhe? Jo, jo që se di, po së... Së ta mërmenja? Nuk besaj se është e shqit me. Si që ndrojnë mardhanjet mes ju dy? Mes ju dyve? Nëse në ndëgjën, dikush që e ka ble shpatën e Skënderbeut me të Le ta shetë edhe njerë. Jo, mardhanjet me Svetonit edhe mu, jam perfekt. Qka jeni me zvete? Me zvete jemi shok për i fëmëris, dhe me thonë, jemi të njëtit vend, njëtit fshët, edhe laznis jemi për mujë, me thonë. Sarë këni flejtë bashkë? Me një dhonë këni flejtë dy herë. Shumë herë. Ashtë të mendoj? Po, në gjiri me filmike në ka ndodhë kjo. Gjiri me filmike sepse... Kërë t'i bëjmë gjirimit filmike, shemull ne, po edhe ne shqiptarë, po edhe t'uajt, pika apar është ne ose cili kryesor që i thejmë ne këto është realizimi i projektit filmik. Dhe nuk e shikojmë se ushimin apo vendodhin se në kara me fletë edhe në malë, në shatore. Nëse përshme nga po fletë, nësë karë në ci. Kryesor e me përshu. Po, t'i krishë për këta dhe kryes. Më mundu pak me bo filmin edhe në realitet, apo jo? Se me fletë në shatore është pak edhe Aja është një pjesë e një filmit skenarit pashkruar. Besëm që të kushtë do të shkruaj dhe të në tregoj që ka bojmë në mbra për kamerës. Shuki, keni lujtë ju në filmin Romanca e Hidhur. Cili ka qenë rolit që keni lujtë në atë film? Roli jem ka qenë, unë këmë lujtë rolin e Milotit. Roli ka qenë, ko gja ishtirë mund dhe me thonë se kom pas me dretet punë punë serioze, zdisë qështë të qeroj. Kom pas në vitë rolin e shokut ngusht dhe Valtonit, ka pas problemet mes vajzës edhe djallit dhe me thonë mes qifti që... Kanë qenë probleme religioze, apo jo? Religioze, pa, probleme ju konë e i feve dhe me thonë. Ju konë fete ndames, kam pas njëtë në fe, edhe unë ju mundu me i ndreq punë ma shortë. Ti e kona i ndërmjetësusë në këtë pasë. Dhe Valtonin do të nga fletë pak për këtë film, sepse është një film që ka thuj tabut mësasaj muslimane, krishtere, ku diçka, ku në rendë parë bjenë Shqiptarina, po jo, është tema e këti filmi. Këti filmi, po. Po, tematikët, ne punojmë filma dhe në gjutë tjera, por në filma kryesi Shqiptarë kam qefë të mos marë tema të huajat në sënëlletet dhe tjera, por të rrahja ato problemet që ka janë kombi im. Si që për para ka qenë filmi Plumbi Fundi që kemi bërë, ka qenë me tematikë hakmarja të këne shqiptartë. Kurse Romanca Hidhur kam pas këtë vakum në shpirtin tim që ti të regoj opinionit, si do mos opinionit shqiptarë, sëpse ne mimësuar të flasin për odën, nuk kemi ndarje fetarë, nuk kemi, do më thonë, jemi një kombi, por si të dalim prej odës, do më thonë, ne prapë e majmë atë urejtjen në mes feve të ndryshme në shqiptarët, krishtera apo muslimane.
Dhe unë kam dashur që ta qësë në opinion të këtë temë që mos në vese vetëm në dhomba, ku kam shkruajtur vetë skenarin e filmit Romance Hidhur, që është një problematike dy të rinjve që dëshëron, por nuk janë njëtit konfesion, njëtit fe. Dhe familjet e dy anëve pengojnë për bashkimin e këtive dyve. Qëka është më rëndësi, sepse unë këtu në këtë film kam futur edhe disa elemente, se janë student nga gjitha trojë shqiptare, si Miloti e ka luajtur rolin nga Qamëria, unë e kam luajtur nga Lugina, ka pas student nga Kosova në role, dhe me një fjalë që kam dashur të jap opinionin publik se ne shqiptarët jemi një komb dhe mbi gjitha është kombi shqiptar dhe të ruajmë, e kam fjalën për diaspor, po dhe për të ne atje, që të ruajmë kulturën, të ruajmë të pëthonë vlerat kulturore shqiptare të ruajmë të tekni. Edhe në film e kam cek, sepse një dialog mes babës dhe djallit thotë se më mirë motra ime të martohet me brazilian, japan, apo nacionalitetit tjetër, dhe të martohet me një shqiptar. Edhe pësës është i një të sfe, por kemi gjuhë, kulturë dhe... Do më thonë e kam realizu, edhe pëse kemi pas disa fillim, disa pengesa, por prapë, mirë njojit më të mëdha i kam marë, sepse edhe nga Kosova dhe nga Shqipëria, po edhe nga komuniteti shqiptar në Amerikë, sepse është filmi parë që e trajton një temë drejt për drejt, që mbi gjitha është kombi e jo feja. Sepse unë mendoj personalisht që feja është një lloj kulture, dhe mund të ndrosh kur do duash të ndrosh fenë. Në shembull mund të shkoj në Amerikë dhe të ndroj fenë, çfarë do dua ta marr. Por kombi s'mund ta ndrosh asnjëherë. Kush që je shqiptar dhe ashtu do të vdes. Feja. Feja pra është një bindje apo jo? Feja është një bindje dhe pa marr parasysh se un kam vet koleg krishter. Kam respekt shumë për fenë e tyre. Dhe tash tema kryesore, dhe më thonë, filmi dul në një kohë që s'kam dash në dalin në këto trazirat e religioneve që po flitin në botë, por prapë se prapë nuk është film që i dedikohet religioneve ose që e tregon realitetin e islam ose fesë krishtere, po është mbi gjitha, ne shqiptarës duhet të kemi urrejtje fetare, sepse mbi gjitha është kombi dhe duhet atë të respektojmë. A më ndërinë se mësë të në dy konfesioneve së të në vërtet një problem serios? O, shumë problem serios, sepse ne, thashtë më parë, ne kemi këtë tematik, unë kam qëndru shumë në oda, kam qëndru dhe gjithë e rahin gjyks që ja, unë nuk kam urrejtje fetare, nuk kam urrejtje fetare, por fëmijët e tyre i edukojnë që, shembull, mos këtë lidhje martesore mes feve ndryshme, shembull, po për mua është kjo një gabim shumë i madhë, shembull, dhe kam dash të rohu këtë temë, sepse ne kemi sot vajzat tonë që martohen për brazilian. Kemi vajzat tonë që martohen shembull edhe me djemë të Filipineve. Nuk jam kundër martesave me kombeve tjera. Por, mos të thejme atë se nuk e martohen vajzën me këtë pëse është shqiptar katolik, po martohen më mirë me brazilian. Kemi edhe asë, dhe unë këtë e kam kundërshuar me gjdo kusht, dhe ja kam rritur suksesin që filmit është donë premjera në Bujanovs, por në muajin tjetër do dalë në defode dhe do të shikojnë të gjithë mesajin se qka kemi dashur, ne të japim dhe më rëndësia më madha është sepse kemi qenë, shumica aktore kemi qenë tri, talent tri që kemi ushtruar, shembul Shukrio ka kryi shembul dhe kursi në aktrimi, shkollë në aktrimi, në Ville ka kryi tek ne, dhe më thonë, kemi bërë një rrugë e disa punë, por ki film nuk e ka vetëm këtem, është edhe bandat kriminali që janë këtu në Zvicër, që punojnë me haraqë, mundohen të ri të cilin në rrugën e narkomanisët të tjerat, por e kemi paraqitur në film se kjo rrugë ndërprejët sepse kryesori bandës arrestohet në fund nga policia dhe nuk ka rrugë dalin këtë vend. Para se të kalon në diqka tjetër, në që pëse më lejohet, isha ndërlidh ato të këfet dhe të kë ajo se pse vajza nuk guxon më martu me një të huja apo me një katolik. Se le baba. Po të këtë djemët, pëse ndërlidh në ju gjithë këtë mendim? Pse vetëm të këvajzat vazhdimisht bëjmë përjashtime, vajza nuk gudzon, kështë nuk gudzon, kështë. A që pëse djali jam erë Gjerman ka i pajtohet. Po esenca e filmi, këtu kam dashtë të kritikoj, përshkak se për mua aj braziliani edhe aj tjetër shembul është krishtera, po ortodoks, respekt për gjitha fetë. Shembul, po e kemi ne një urejtjet ndoshta, e kemi mangësin nga kanuni, por pa më varsisht, nuk jam kundër kanuni, kanuni ka qenë atëherë ku nuk kanë ekzistu ligjet shtetërore. Tash e kemi ligjet edhe institucione shtetërore dhe nuk duhemi të mirëmi me kanun. Ose, si që thëmë unë një fjallë, që ka është e mirë, mire, që ka është e keqë, leje, pra pa të ku është. Dhe thelbi kryeson, unë dëshiroj që të krinijat, e moshe ime për dhe mëre, që fundit mos shikojmë shembul
religione, mos shikojmë politik, mos shikojmë pavarësisht çka, por kjo pikë e vlerave kulturore që ne po mundohemi ta mbajmë me zor këtu në diasporë, atë ta kemi të fortë dhe me bindje shumë të madhe që do ta ruajmë deri në fund. Kjo është një mesazh për gjeneratat e reja, shembull, që besoj, kam besim shumë të madh se do të ndryshoj diçka që mos ta asimilon, sepse sot kemi fëmijë që nuk e dinë çka është, a është shqiptar ose zviceran ose italian. Valtë në një pyetje sepse nuk jeni as hoxha as prof, po lidhet me filmin. Po duhet të një pyetje rreth religjioneve më apo. Pak më herët thotë se feja është një kulturë apo jo në një far aspekti. A mendoni se nëse një çift musliman e tjetëri katolik kështu, a mendon se është funksional kur tani automatikisht kemi këtu dy kultura të ndryshme apo jo? Un mendoj ta them nat aspektin jo si regjisor, po ta them si i ri. Ta them se dashurinë nuk mund ta ndaloj as fe, as gjë. Fundi fundit. Po as komb. Këtë bëj vetëm kundërshtim me fjalët e mia. Por më mirë ta kemi një ndryshim fetar sesa ta kemi një ndryshim rrënjësor, kombëtar, fetar, kulturore gjitha. Shembull, në qoftë se unë martohem me një vajzë krishtere, mund të kem dallime vetëm në fe, do të thonë në religjion të saj, po në qoftë se martohem me një braziliane, atëherë unë kam humbur gjithë, sepse as komb, as kultur, as fe, as tradit nuk kanë përbashkë me atë. Dhe duhet funksionoj kjo. Deshëm apo nuk deshëm, duhet funksionoj ose në qoftë se është dashuria mbi gjitha, secili ta mbaj fenë vet, ta respektoj fenë njëri tjetrit, por mos asimilohemi shembull gjeneratën e tretë fëmijë tan, mos i bëjmë shembull as gjys brazilian, gjys shqiptar, po të jenë 100% shqiptar. Shuki, çfarë jeni jo me fe? Musliman. Për hir të dashurisë a e këshëndru fenë? Shumë pyetje e vështirë. No comments, të gjithë atëm, jo. Nuk me ndonë. No comment është, s'me me komentu ku gjo. Po pse, është një gjë shumë e thjeshtë, sepse ti ke një të dashur katolike dhe ajo rrinte saj nuk pranojnë që ajo të martohet me ty, për shkak se gjithmonë femnat asimilohen pak në shqiptarin tonë. Qa kështë bote, për hirë dashurisë a e kështë ndrufin? Apo kështë e këdorë nga dashuria? Ata e punë në mendimin të më. Unë e kështë thonë, moja fejnë, ma mirë se femë në përë. Edhe unë kështë thonë. Edhe unë kështë njëti në mendim. Me të vërtet është pyqje e rëndës, unë e fejnë e du ma shumë. E donë ma shumë se sa, do me thonë, nuk e kështë ndru. Jo, kjo është pak ma ndryshe, ka mundësi me ndru. Për mu është shembull, për mu është... Në hirë të dashurisë, është pyetje shumë e tjerë. Po, për mu mbi gjitha është kombi. Fen, nuk kam nevoj me ndru, ma kam bërë edhe këtë pyetje ma kam bërë në Suedi, ku kanë dashur të mendimi i tyre, kanë dashur vetëm të tregoj një ngjarje që më ka ndodhur dhe është përgjegjë kjo, besoj, sepse kanë ardhur disa persona të Unionit Evropian dhe qëllimi i tyre ishte të ndrojnë fen, unë jam i fesë islame, respekt. Dhe afrohen dy persona dhe më thojnë, ti duhesh ta merresh fen krishtere. Pasi që jenë unionin e kanë këshu, i kanë thonë, s'ka problem. Por vetëm i pyqje, shemë dhe kam se, në që se e marë fen krishtere, una do t'jem afer Zotit. Jo do t'jesh njëjtë, thashe, po atëherë për moj, këtë që e kam, ti mboj atonë, në respekt për tonë, edhe ndryshë është. Pasi, pra ndaj që, se cilë të mboj fen e vetë, unë as kombin, as fen nuk e ndroj për as gjë. Pse nuk kam dëshirë të jem labil asë në kombë, asë në fejë. Kështu jem kryuar dhe kështu duhet të desë. Edhe më mendoj se dëshurinë mund është me gjitha për ta, fejnë. Së kisha me thunë me ndru fejnë për... Shive, une, për mendimin tem, edhe feja ka rëndësin e vetë, apo jo? Ska fjallë. Sepse feja njerëzit që besojnë, diçka, tani nuk po thamë musliman ose krishter, me rëndësi është me besu që egziston një zot, apo jo? Feja atje ku je në terë, dikun ku mendon që nuk është të pokur kush, nuk lion me i bo dhe gjona që nuk gudzën me i bo, apo jo. Kjo është e mira e fejës. Për në mu, dhe më thonë, fundi i temës të fejës është se gjithë besoj me një zot, dhe në qëfëse jemi në zemër të mirë dhe nuk bëjmë keq, po marë parasysh, shpresoj se një zot e kemi gjithë dhe aj do të në shpërblej, apo do të në dënoj, dhe më thonë, përdanë, du të thëmë se feja është feja, nuk duhet t'ja imponojmë as kujt t'a ketë fejnë e tjetër, po se cili t'a mbaj fejnë e vetë, respekt për fejnë tjera,
por një mos harrojmë se mbi gjithë është kombi. Fenta më secilin vete, respekt për gjithë fet, por mbi gjithë se unë identifikohem si me kompsi nuk identifikohem me fe. Por nëse më pyet, kam thonë edhe mes Brukselit, mes gjithë dhe kam thonë jam i fes musliman. Por identifikohem si shqiptar. Mirë, sa e praktikoni fen muslimane? A gjeni ku? Sepse po ti jesh një besimtar i devotshëm, atëherë duhet ta gjesh kohën edhe ta praktikosh. Me thon realitetin, sepse kam dëgjuar shumë herë të thonë jo s'kemi kohë, jo këtu, jo. Po konkurrencë xhallah, xhallah me kadër kadër. Pasi që është autori i një filmi tek ti. Me çfarë po lidhet, po. Jo, unë nuk duhet ta shtik i kësaj temës që s'kam kohë ose filmi ose kjo. Për çdo gjë që ke dëshirë ti mundesh me gjetë kohë. Por unë fatkeqësisht nuk e praktikoj. Shpresoj se një ditë do ta praktikoj. Sa i informum rreth fesë me ato? Rreth gjitha feve lexoj, mundon ta studioj atë çka thon dikush. Domethënë jo vetëm fen islame, por edhe fen krishtere, se kam lexuar edhe Biblën, edhe Kur'anin, shembull, dhe kam dashur dëshirës time ku janë dallimet mes këtyve dy feve. Me gjet. Kjo është ka qenë vetë dëshira ime dhe për mua gjitha fet janë respekt për gjithë dhe shkoj është më mira se gjitha besojnë një Zot. Ka mundësi vetëm edhe diçka dhe do të tërhiqemi nga fe. Nga fe. Patjetër, do të kalojmë diçka tjetër, por a ka mundësi vetëm diçka na citosh? Vetëm diçka çfarë ka ngelur në kokë nga Bibla dhe ajo nga Kurani. Për shkak se un konkretisht Kuranin e kam lexuar dy herë, por Bibla nuk kam pas kohë, apo nuk jam ende gati për me filluar me. Domethënë me përmbledh këtë shkurt, ta them se dallimi mes fesë islame dhe fesë krishtere, mundem të them, nuk duhet jem i kopjum, por sa një vijnë që e bënë vetëm një shkop. Aq dallim ka feja krishtere prej fesë islame. Por, ndryshë është këtë që tërkush në që ose e interpreton ndryshë, ose e interpreton komplet gabimisht, ajo është, të më thonë, mos diturie e ti. Por, dallimi mes fesë krishtere dhe fesë islame është vetëm një vijnë që ose e bënë një shkop. Aq ka dallimi. Vëllëtor në falë namaz, jo, u krymo për. Përfundoj pasë që edhe tematika e filmit. Vëllëtor, në këthemi temës filmi, Romanca Hidhër, është shfaqur prerët për në Bujanoc, apo jo? Bujanoc është shfaqur, ka pas zërës pëse është shfaqur në Bujanoc, se unë vinë nga i vend. Në kinema, po ku? Në kinema, po. Nuk është 100% pëse unë vinë nga i vend dhe e kam dërguar atje premierën filmit tjetë. Atje ka qenë, unë e duhe kombin tim. Kudhe më dhomi shkën gubë. Jo, unë e duhe kombin tim dhe kur shtetin në cilën jetoj unë, shteti Sërbis, i ndalon, vlezërën minë preshev, lugin preshev, i ndalon librin Shqip, abetarën Shqip, i ndalon, unë e kam në vetëm për aqëllim, që ti të regoj edhe opinionit në barë që në këtë vend ka diçka Shqip. Edhe pse ndaloni ju, edhe pse ndërpreni ju, ka ndalë Shqip. Dhe gjithat holat e premierës filmit, i kemi dedikuar në dim të rinjive. Nuk kemi marrë, dhe më thonë, ne asë një cenë nuk e kemi marrë, por qëlimi ka qenë dy anësor, ka qenë vetëm se këtu nuk mund të ndaloj, dhe më thonë, se shtëpia ose kino thire Gjorgje, Kara Gjorgje vitë, diçka thire në gjunë sërbe, dhe tek në lugin Preshevës është ndaluar edhe flamuri i Shqip... Komtar. Flamuri komtar, u vetëm për 28 nëntorin kemi drejt dy orë të qesim në komun flamurin komtar. Këtu më kanë shtyrë më shumë, se me identitet... Në film? Gjatë promovimit? Gjatë promovimit, jo, por gjatë interpretimit filmit ka qenë flamuri shqiptar. Ka qenë flamuri shqiptar dhe kjo, dhe me thonë, mund ka shumë mirë, ka pas disa provokime të policëve, të hyrja e Kienos aty. Ju kanë kontrolua? Jo, me kontrolua, jo, po me fjallë, dhe me thonë, tek shikuesit, jo tek ne, por fatmirësisht se në shtëpinë e kulturës, si në kinema, janë shumica punëtorë janë shqiptarë, ata na kanë dalë ndim ku i falemderë shumë, dhe ne arritëm suksesin tonë që ta japim një film komplet shqip në një vend ku mundohet ai shtetë, Serbia të ndaloj rëndësisht gjuhën shqipët. Po, në qofë se, një shembul, po në qofë se unë isha ka një eftu me më promovim, edhe atëherë në qofë se unë e kisha pas veshëm një bluzë me shqiponi, a më kishë leju me him rënda? Po, nuk pengon ajo. Nuk pengon, ne kemi pas mësafirë dhe prej Kosovës, kemi pas edhe prej Maqedonisë dhe prej Shqipërisë. Kam bëllë që të ketë me ndonjeri prej mësafirëve? Po, ka pas që shqiponi, por të valvitet në njërë institucionale është repsi shendaluar. Mirë, po kjo nga mjafton edhe ashtu me bajt me veti. Jo, nuk mjafton. Është një hapë për bora, po. Ajo suksesion më ima. Paktën, diçka me bo.
Mund të nuk rrin shqiptari pa bo kur gjo. Po në krejt atu isha, më shkri Shqiponi e kisha ardhë. Ok. Valton, kur të shfaqet filmi edhe në përpjes tjera shqiptare? Ne me ndojmë, do me thonë, unë tash, e bëj për herë të parë ditën këto, jo që ja kam stopu premierën e filmit në Zvicër, por duat të iku për shkak se një temë shumë e ndihshme, dhe nuk dua ta lëndoj popullin tim, domethënë tek kombet e huaja dhe nuk e kam stopuar filmin, por e kam gadalsuar pak të libët premierat e filmit për shkak të situatës momentale globale që është. Domethënë ke frikë me paraqitjen? Jo, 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 nuk është frikë. Nuk është frikë, nëse kisha pas frikë un kam ta them drejtën, haptas i kam pasur 6 letra anonime këtë snime që mos filloj filmi hiç. Un kam filluar. Por nuk është puna te frika, por është puna material tjerëve se shqiptarë po mirën vetëm me fe. Dhe mos i se tek ne shqiptarë edhe tek ne janë dy rrima fetare, shembull. Mos i nuk po kam dëshirë që dy rrimat fetare tek kombi im të me filmin tim të shtyjnë në konflikt. Por do ta hudhim në default dhe, në muajin dhjetor, sepse ashtu edhe prej filmit qenë që ky film ket një mesazh për kombin tim mbi gjithësh kombi. Dhe gjitha shtëpiqë shqiptare prej dhjetorit do të kenë edhe default audience në këtë film. Faleminderit. Unë pra këtu në duar mbaj edhe një tjetër dokumentar që mban titullin Verbis Tu, apo Kush jeni ju, apo Kush je ti. Çfarë mund të na thoni shuki rreth Verbis Tu? Për Verbis Tu mundet me folë Valtoni ma shumë për këtë temë. Verbis Tu është një film, unë kur ka marrë këtu në Zvicër... Cila është tematika e këti filmi? Kur ka marrë në Zvicër, kam dëgjuar shumë në për revista, për gazeta, sepse kombi i njifët si kombi vetëm i klasës punëtore. Ku për mu ka qenë një kundërshtim me vetë vetën. Dhe unë kam dashur në përmes këti filmit, ta tregoj realitetin e shqiptarëve këtu në Zvicër, sepse nuk kemi ne vetëm klasë punëtore, po shqiptarë në Zvicër ka dhe në vende udhëhecëse legislative ose shtetërore. Dhe kam dashur me këtë film ta pasqyroj kombin tim, ku ka shembull kemi intervista këtu edhe me personat institucioneve shtetërore, shkollore, komunale, po edhe fetare, është prifti që përfaqëson krishterët shqiptarë këtu, po dhe hoxha komunitetin musliman në Zvicër. Do më dhe i kom përfshi gjitha që mos t'i lonë do një vrim dikush t'a kritikoj shemull kombin tim dhe t'i tregoj se mbi gjitha edhe ne jemi këtu, por ndrysh është pse ti nuk mje mundësi mu të ngritem ose ajo është kreqet të tem. Por t'a dokumentoj këtu, mund vje mirë shumë se producent i filmit është edhe Felix Baumgartner, që është shefi i zyrës ose i departamentit për integrim. Ku aja ka pranu, do me thonë, këtë projekt filmik dhe vete ka financu shteti këtë film, dhe bje mirë shumë që prej në festivalin në St. Gallen, që është mbaj Festival Europian i Filmeve për Integrim, prej 60 filmeve Europian, e ka marrë vendin e parë këtë film. Do me thonë, po nuk kam djerë krenari pësë është filmi im, po vetëm se është prej filmi. Do me thonë se mu më ka orë që di një person, një regjisor nga Eritrea, kur thamë nuk e di unë ku ekziston Kosova. Dhe unë nuk dashtë të tja përgjegje asë pak se asë kush është Kosovë, kush është Shqiptarë, ja dhe është defaultin, dhe thashtë, ja, këj, ta jam atë që ti për i kërkon. Dhe më thonë, për mu është kjo, suksesi më i madhë se edhe ata që ka zdojnë me në njoftë, këj film, dhe më thonë, ja bënë të mundur se ja imponon që ne Shqiptarë jemi këta, se kemi edhe klasën punëtore, kemi futbol klasën e mesme, klasën intelektualit, lartë, shembull. Mbi gjitha, Shqiptarët jemi një populli nuk e ngucim tjetrin dhe jemi një popull që kemi etje për ditori. Kjo është tematika e filmit më shumë. E përëndë, cili jeti? Po, me sa shofë këtu mbrapa, është edhe një mbishkrim tjetër, Fatër unë zonë, apo Babaj dhe Djali? Po, ne kemi ndonë, do më thonë, këtë projekte kemi ndonë dy pjesë, Babaj dhe Djali dhe Vajza. Kjo është, kjo film është vetëm për Babaj dhe Djali, se qëfar mendimi ka Babaj për disa pyjtje që janë përcaktuar, dhe qëfar mendimi ka Djali për pse kemi titullu Babaj dhe Djali, sepse kemi dashur këtë projekt të ndajmë në dy pjesë, Babaj dhe Djali dhe Nëna dhe Vajza, ku dyti marim në intervju në Darës dhe në fund i bashkojmë dytë se mos përmbin në kundërshtim me njëri tjetrin,
Por këtë kemi bërë më shumë që t'ja argumentojmë shteteve tuaja ose shteteve tjera që ne shqiptarët jemi originalitet, asgjë nuk kemi të imponuar ose të falsifikuar. Po jemi këta që jemi dhe sot që prezentohemi. Dhe nuk mundet, domethënë që nëse unë bëj ndonjë gabim këtu në Zvicër dhe të përfaqësohet komplet kombi im. Unë këtë kam dashur të them se të folet personalisht, unë jam kriminal, por ti je, domethënë ti nuk je. E mos përfaqësohet për një person, përfaqësohet komplet kombi. Këtë domethënë këtë mesazh kam dashur ta jap tek Zvicrën dhe Europian. Po një person është një person, nuk përfaqëson asnjë. Përfaqëson asnjë kombi. Apo jo. Shuki, një pyetje për juve, cili ishte roli që kishit pasur dëshirë ta luani në një film? Roli që ndroni me lut në një film. Apo që ju shkon më shumë? Po që më shkon më shumë atë mund të ndoshta më thonë regjisori, mundet më ditë më mirë, po për mua nuk ishte problem asnjë rol. Aktori Shukri e do shumë vetveten. E do shumë vetveten. Ka qenë me lut në role pozitive më shumë. Ka qenë filmë role pozitive dhe role diçka që më romantik, dashuri ka qef, por pse kam shok të zemrës e kam, nuk e toleroj shumë hin ato role se më dhimë se më duhet halaki. Tutna që pun prishet i shka, e hub ato, okay. Edhe ndalë nga dalë, dhe më thonë tash ka pas pjesë, dhe më thonë edhe në Verbis tu ka pas pjesë, dhe më thonë ka lujtë një film të emigrantit që vjen nga vendet tona, vjen këtu, nuk e di vendin, shkon komunë, dera është mbyllur, këtë kam dash të them një mesaj që mos nisen prej atje pa adres, për shkak se dyrë të shtetit jënë mbyllur. Jo vetëm po shkoj atje, e ka një adres këmi një koleg të vetin dhe ajo adres nuk i paraqitet në telefon, a është vlla o është dikush tjetër, nuk kam hyrë aty, por kur kërkojnë ndihmë të organet komunale, dera është mbyllur, kam dashur të them me këtë mesazh se mos mendoj se unë vin në Zvicër dhe unë më pranojnë ata. Duhet së pari t'i jepet një sy ligjeve zvicrane, sepse nuk është ashtu që shmendojmë ne, shembull, është ligje ka të mira për të huajt apo tjera, por të njësen me një adres të sigurt gjithë, se ku mund të qëndrojnë ata, jo, më punisem dhe do të bëhet qare për mua, se do të bëhet pun për mua. Pra në është një gabim shumë i madhë, kam dashur të them këtu se më mirë qëndro atje, se sa këtu, se këtu i ki dyrët e mbilur. Andolina, mirë pra para se di e din se Valtoni është njeri ju i 50 më i famshmi në botë. E din këta apo jo? Pas në ndirin që qenë kam ullë. Ashtë të vërtet kjo, Valton? Gatë. Si pas qendrës akademike për aktorët dhe artistët në New York, ka qenë në gazetë para 2 jave 3, nuk kam besu, të them drejten, nuk kam besu, por rastësisht e kam po në gazetë, e kam po dhe kërë kam po emrin tim në renditjen 11, unë jam befasu vetë, se them gjithëherë nuk kam bo shumë, ose nuk kam bo aqë sa t'jem unë në listën e 50 më të njofshme në botë. Sepse aty është Nën Tereza, është Robert De Niro, jo në do tjerë, por ndoshtë të dikush mundet me lërsu ma ndryshe punën time, por unë mendoj se ende nuk kam borë aty, po prapë se prapë jam krenarë, dhe më thonë që nga kjo akademi shqiptor-amerikane jam zgjedhë në mesin e 50 njerëzve më të njofshme në botë, në lëmin e kulturës dhe aktrimit, dhe kjo më shtim më shumë që unë për kombin tim të punoj më shumë dhe lëboj për kombin tim edhe në shtetet ndryshme, si shi që para 2 muajve, dhe më thënë, në Austri, dhe në një mledje, dhe më thënë, e lishuan edhe, ka pas që në mledje tona kanë lishuar dhe sërt e kanë lishuar mledjen, për shkak se unë deklarom si shqiptar, nuk deklarom qëfar pasaporte kam Sërbis, po deklarom në përmes nacionalitetit jam shqiptar, qëfar pasaporte kam e personalisht e imja. Dhe kjo më shtin që më shumë ti unë punoj dhe për kombin tim, por jo drejt për drejt, por në përmes projekteve filmike, zbashku me kolegët dhe me Merinin. Sepse cili jonë është e zbulojmë në Zvicër ose në Europë talent të ri të aktrimit. Në gjithëherë kemi thonë se ata që mendojnë që kanë talent në aktrim, që kanë talent në film, në teatr, lirisht lajmëron të këne i kanë 24 orë dyrë të hapun, edhe nga Kosova, edhe nga gjithë Europa, dhe do të mundohemi që ata t'i ushtrojmë, t'i shkollojmë dhe t'i prezentojmë në film. Për shkak se ata nesër do t'jenë ambasador të kombit tonë. Duli, shikohurën mirë, kia fatë 24 orë, mësoja zyrën edhe lejmë rovë. Ju si regjisor, qëfar roli i këshit bënë këti kolegët të ndullit? Për shembull. Unë me një kod kam punu vetë... Vesh më stuj rolin e Bruce Lee-t se nuk di morën. Jo, jo.
Unë me një kohë kam punu vetë gazetari revistës Jahona dhe disa si reporter prej Luginës Preshevës në Kosovë. Edhe e njof shumë pak, jo shumë, shumë pak e njof rolin e gazetarit dhe jam, të theme, shumë bindje sepse gazetarit janë shumë afar aktorëve që çfarë do rolit jep shumë mundin të bëjë. Ndërlidhen. Prandaj po them se po për shembull, a e gjen dot në ai rol? Për shembull. Po të kisha bë filma ose seriale si jo, televizionet tona që kanë marrë një virus, televizionet tona që kanë marrë një virus shumë të keq që shfaqin seriale turke, të kisha bë unë asë seriale një film, një rol i dhëmshëm sikon seriale turke të kish komi. Ai bushtë kanë nerva ka 200 seriale më bë. Me vujt po thua? Jo mërzde me vujt kësaj keshë. 200 seriale ashtu, unë mendoj kështu ndryshe. Neve na ka sundu Turqia, respekt shumë, nuk kam kundër kurgjë. Por tash ashtu na asimilu edhe më shumë. Por para na ka asimilu në mënyrë drejt për drejt, tash po na asimilon mënyra të ndryshme me mjete televizive ose me mjete elektronike. Edhe kjo për mua është një asimilim. Por shkak se ama pe pranojna me shumë dëshirë, vetë kemi fajet. Këtë kohë. Jo, vetë kemi fajet për shkak se kinematografia kosovare nuk funksionon. Shembull, produksione ose shtëpia filmike Kosova Film përpara, ai qet 2 filma ose 3 filma në vit. Nuk ka faj për shembull Kosova Filmi, ka faj shteti jon që nuk financon kulturë, nuk financon vlera kulturore për shkak se ta marrim shembull Brazilin nuk njihet askund, nuk njihet si një shtet që ka vlera, por nëpërmes futbollit kush është sot Brazili? Edhe gjithë fëmijët që mua atkom vetëra njohin Brazilin. Pse mos njihemi ne nëpërmes kulturës ose atë çka kemi? Kemi njerëz, kemi kapacitete, por shteti është fajtor, nuk financon në aktor. Çdo vit diplomojnë shembull 2-300 aktor, kurse vetë 2-3 punson çdo vit, por kjo është një tragjedi e madhe për kolegët e mi që janë në Kosovë, po edhe në Shqipëri, por veçanërisht në Kosovë është tepër një krizë e madhe që un jam kundër komplet kësaj politike, nuk hy në ato bisedime politike, por për çka nuk funksionon dhe nuk financon kulturën. Ne financojmë shembull në këngë çka e degeneron në rinin ton. Ajo për mua nuk është kulturë kurse një fëmijë e ndëgjon një këngë ku flitet aty fjalë banale. Për mua ajo është asimilim ose degenerim, por nuk financon aty ku duhet, ku ka vlera kombëtare ose vlera që mundet ta shikoj. Për atë tek filmat e ton, ta them, jemi artist dhe ta them se në filmat e mi në gjuhën shqipe unë kam të ndaluara puthjet gojmgoj, rrepsi që janë të ndaluara, për një arsye se nuk kam dëshirë shembull këtë film kur vjen ajo skenë të ndroj kanalin apo diçka. Por jo, ju lutem, po ta bënit këtë gjë atë nuk do ta ndrojnë kanalin hiç për shkak se kjo është zgjedhja e kohëve të fundit. Për gjithë. Zgjedhja e kohëve të fundit. Sigurisht, siç është muzikë. Po kjo, jo. Po këtu jam kundërshtim. Nëse është kjo skenë në serialet turke e shikojnë. Nëse del një këngëtare me një këngëtare femër dyja të puthen e shikojnë. Nëse del një puthje në filma shqiptar e ndrojnë kanalin. Nuk e di. Nuk e di pse ose tu e shikoj më njëherë janë nisin sa kiblet TikTok këto vetëm sa shikojnë shembull filmin. E kjo ne te disa duhet të vedisohemi dhe edhe ajo puthje në film, domethënë e ka domethënien e vet sepse ana shi ka vlerat kulturore. Unë në me një këngë ku ka puthje nuk shoh vlera kulturore përveç degenerim total aty. Ja shumë kesh për këngëtar. Nuk kam bëta zën këngë që të këndohet për shkak se secila melodi fillon A I U. Kjo po shifet atë rinia jon se ti thuaj një sot një fëmijë të shembull 10 vjeçar, mi thuaj ti 10 shkrimtar shqiptar, dy sun ti thot. Thuaj 10 këngëtar ose 10 politikan kanë 20 ti thoj. Krejt këngë të dhëndit. Kjo është domethën këtu mund ta mbasim ne domethën fazën e intelektualitetit se çfarë rinie do të vjen tek ne. Për atë ne po mundohemi sadopak ta zbusim kët, por me një grup ne që jemi aktorë, me një grup artistës, s'mund të bëjmë, por duke falemderu shemë televizionin e ju, media, sepse kush e di rëndësinë shemë një televizioni, për mua është një dritare informative, që sot kemi jetur, dhe sot një tërë të zi, informativ, sot shemë la kemi televizionin tonë, pëse mos shfashim vlera kulturore këtu, premes këti emisioni shemë. Por, problemi më i madhë nuk qëndron të këfëmit, nuk qëndron të gjeneratë të treja, por tek prindrit. Nëse një prind nuk e edukon fëmin e vet, çka është feja, çka është kombi, kush je ti, prej nga je ti dhe çka duhet të bësh ti, për mua domethënë nuk fajsohet fëmia, nuk fajsohet shteti, as nuk fajsohet askush, por pas edukata familjare. Ne kemi bërë broshura në gjuhën shqipe si të edukohet një fëmijë shqip, një fëmijë dhe të hiqim prej
pajisjeve elektronike, si që në iPhone, iPad, akton, në përmes zyres për integrim. Broshurën në gjuhën shqipe më shumë i kanë marur zvistran se sa shqiptarët. Aj se unë e di se fëmija jem që shbon. Andaj, këtu duhet një pa tjetën një ndërhyri e madhe e dy qeverive të Kosovës e Shqipëris, që nëse ne jemi në prag të asimilimit total shqiptarët në këto. Që unë frigohem shumë të them këtë qalë, që apë duhet të them se pas 20 viteve do të kemi këtu shqiptarë shumë që nuk do të adinë nacionalitetin e vetë dhe vlerët e vetë kulturore. Vetëm plotësisht me ju e Valton. Vërtet është kështu, prodhim ka shumë, po kualitet. Kualitet ka shumë. Ne më shumë shkojmë në kuantitet e jo në kualitet. Ne shikojmë më shumë të kemi shumicë e jo, domethënë kualitet. Por duhemi ta dim gjithmonë se kuantiteti domethënë duhet bje poshtë shumë dhe kualiteti të hype lart. Por përpara un kam dëgjuar se në radio televizionin e Prishtinës kur ki dash me bani kan, ka dash shumë punë, kontrollime e të tjera ka dash që desa të vjen e punët e ti të kanga. Sot është këtë ndryshe, sot i kishe mu 500 frangë e bo një kangë, po ti pse pëfundos 500 tri me atë kangën tënde, do më thonë nuk reagon askush. Nuk është faj gjithve, nuk është faj këtyme, po nuk di se pse ambasadët tonë, shqiptarët që janë këtu, triti themi kemi, se ambasadori i Maqedonisë është shqiptarë, nuk reagojnë zbashku me qeverinë e Kosovës që spaku degenerimin total të rinis, sepse ne prap në ka kemi mbetur. Por, ajo gjenerat që do t'jene të mare dhe shembul punojet, financojet, t'intervenojet që mos t'asimilomi, sepse degenerimin ashtu është kemi hy në atë fazën e degenerimit, jo që do t'jim, po kemi hy, por s'pakëm mos t'asimilomi që nesër, mos a njohim ne gjyshin tonë këtë vjenin mësafir këto, ose këtë vjenin vizit këto, mos t'a njohim, mos e t'i folim njërë zvistranë, vetëm hoj edhe ditën e mirë, kur për atë e është një dhimbje shumë e madhe, sepse a jeton atje me vlerat kulturore, dhe kur vjene këto e mendon se një prate vetë do t'i gjeje me vlera, dhe këto duhet, po kjo nuk më vardhë nga ne, kjo më vardhë nga institucione shtetërore, që duhet të reagojnë pa tjetër, e mos të qëndrojnë shembul ambasadat tona, vetëm të ndrojnë pasaport, ose të apin një vullin pasaport, po të intervenojnë në kulturë dhe në shkollën Shqipe këto, sepse është turp një shkollë Shqipe të ketë vetëm 7 në cëndës. Valton, si pas qështë cilët janë hapa që duhet të merën për të ikur degenerimit? Hapat e para, unë mendoj se shembul Ministria Kulturës nuk duhet vetëm të financoj shembul, financoj kongë. Unë kam informata shumë se një spot televiziv që është totali degenerume, dhe të mi frangë e ka financu Ministria Kulturës Kosovës. Për mu është vdekje kjo. Shumë një sope qujnë artë ata? Artë është për ata që nuk janë artistë. Për mu këngëtari nuk është, për këngëtarin që ose është, e ka shembul një shkollë të muzikës, qoftë e mesme, qoftë fakultet, për mua dhe këndon, për mua e është artist. A ka në jamër për i këtyne, e veçan dikën që është artist me qëto vlerat shkollës muzikës? Po, shumë pak kemi që shumë pak kemi për shkak se këta me antivlera, për momente antivlera është mbi vlera. Dhe shumë, ata nuk dalohon, dhe me thonë nuk dalohon për shkak se sot mu kanë tek, mu me qitë një kongë, i bojt disa fanca, i preki dikun dashni ku preken shumë shqiptarët, edhe i fiton fancët e vetë. Dhe kualitet nuk je paj. Por ata që ka japin kualitet, ata nuk po kanë mundësi, sepse antivlera është shumë ngritur, është shumë e lartë, sa që nuk mund këta t'japin vlera. Por ku tha hapat e para, janë shemë Ministria Kulturës, duhet spika apart dhe kontrolim mbi kinematografin, mbi muzikën. Sepse ti duesh një kangë me qitë, duesh me kry shumë kriteri, shumë kontrole, teksti, melodia, këto. Sot melodinë e pëboj me një sintetizer, shembo. Nuk jam kundër, respekt, unë i ndëgjoj vetë, se mu më ka thonë gjithë më pëse për keshti kangën Talava, shembo. Unë e pranoj, ka rasti që i ndëgjoj edhe vetë, ajo është personalisht e imja. Unë nuk e thëmë shembo së është e mirë. Nuk jam kundër asaj se ti që ka ndëgjën personale, po ti mu se thuj ato që ka vlerë. Une e kritikoj Talavan, edhe pse nga njerë vetë ndëgjoj, por është degenerim total. E pse ndëgjoj, une ndëgjoj shemë për arsujet mija dëshirë gjej gabime ati. Pra ndaj them se Ministria Kulturës duhet vë kontrole totale dhe të me njëhershme bi kinematografin dhe mbi muzikën ose shkollë, në përmes shkollës muzikës, sepse ja kombi shqiptar ka sot artist dhe kompozitor ja s'ka askush. Por, pyti kompozitor me vlerë se ca artistat vinë të këti kërkojnë komponime originale shembul shkolluara. A kemi shembul vit 7-8 persona. Problemi është komercializme. Bi 2000 CD dalin në vit.
Kjo është, domethënë, kultura u transferu në një punë do Ministria Kulturës, vetësh fajtorët që vlerat kulturore i ka komercializuar vet, por jemi të ja po sherrin ne, por do të ja shohim shumë sherrin edhe ata që ka vinë pas ne. Ta pyes më Shukin, erë Shuki, çka mendon ti për degenerimin, për Collokhanën? Mos vet. Ja ka thonë. Bravo tuli. Mira po keq? Jo, keq, definitiv keq. Qartë, tash në kohët e sotit nuk po ndëgjohet më kanga, po shikohet. Së po interesant, po gjë. Jo, ta marrë shembull, vjen një gazetar, ulet dikon. Vetëm këtu me mundesh me pati kulturën, ose ku kemi arrit në cilin nivel kulturor. Një shkrimtar, një gazetar vjen ulet me një ndej ose me një vend, as kush nuk livrit prej vendit. Vjen një këngëtar shembull, kënon kafeneve, respekt për atë prapë. Gjithë ngritin kam. Nuk jam kundër. Po, edhe unë pi kafe me këngëtarët këtu, që këndojnë edhe nëpër diskoteka, edhe nëpër restorante. Për shkak se unë kam lindë në një vend ku jam rritë me atë muzikë, shembull, qoftë tash vlerë apo antivlerë. Por qëndroj dhe i ndëgjoj, por nuk e them atë se është e mirë ato, por nuk i fajsoj ata, se ata kanë hyrë në tregun ku s'ka kontroll. E dyta, shteti nuk i afron aty me punësim, unë po du mu bo këngëtar dhe ti shkollom, unë po qërbetën aty, shteti nuk i bën këto. Këngëtari këto është viktime pafajshme. Sot është viktime e pafajshme sepse unë duna me bo diçka me egzistu, ja duna me knu, talava ja duna me vjedhe, ma mirë po knoj, talava se sa po vjedhe. Shembull, pse shtetit, do me thonë, ne nuk kemi përkraje shtetit. Ta marim vetëm shembull shkollën Shqipe. Diftesa shkollës Shqipe në Zvicër nuk pranohet. Rregull. Diftesa e shkollës plotësuese shtetit Serbisë e pranon shtetit Zvicran. Unë nuk di se qëfar dalimi kemi në shqiptarë prej sërbëve. Po ne nuk kemi lobu, nuk kemi pununa në këtë drejtim që të na njofë edhe neve, po ne kemi këshyrë, do me thonë, këtë se që interesat tjera. Këto po thonë që duhet ndërhyj shteti, edhe këta këngëtarët, do më bo këngëtarët shkollo, do me thonë, paguj ose financoje vlera kulturore. Gjitho këngëtarit në Zvicër, në qofë se shteti ja ofron një CD me komponime originale dhe me tekst original, se cili këngëtar do të këndoj. Pse se aja ka zonë, ja ka farë zoti zonin, edhe aja është dakord të këndoj me vlera kulturore. Por në qofë se shteti nuk i interesohet, aja pa tjetër duhet të egzistoj diqyshë në këtë botë. Do me thonë pa tjetër e duhet të ne mudesh, po? Jo, më deshë për këngëtar meshkë kështë të fojtë, se për femën zëzë. Ma përësish, femën apo meshkë. Ama, nuk shitësh. Ama, përbese dhe meshkë janë lartë. Jo, unë e këmë dëgjun. Pozojnë shumë nudo. E këmë dëgjun me një thonjët një shkencëtar apo shkrimtar, se në qofë se është zhvesh jo kulturat herë, ka është janë më të kulturu me se ne. Ma kulturu me se lopë, dhe më thonë. Jo, pa lopë e ka bishtin. Kjo është, do më thonë, prapo është fajnë i institucioneve shtetërore. Ata duhet i ndalojnë, ata duhet vënë gjoba, pse mu ma vënë që mu gjobën e parkoj kjerën keq, më ndonë denimin. Pse ajë dhe, pse nuk i bënë denim atina që deshë se duhet, të ajë ka fakte, se nuk ty nuk gudzëm e të pa fëmijo im shemull, që i ka shemull 6 vjetë, është turp me të pa ato. Jo, të këfet pengon pëse pëmbullon. Ose në qëse nuk mund të tragojt e gjithë këngëtarët, atër vini me një ligjë në mandamet, që më qeveria Kosovë nuk është duke kryrë ligjët e vetë, apo këtë vetëm andër për foli, ta bjerë një ligjë që televizionet shqiptare anë e banku janë nuk godzojnë të transmitojnë, ta them në gjumë populore të Collokhanë. E atër, ti në qëse do ti me reklamu zhveshën tonë dhe dil në rrugë, po ne po japim vetë hapsirë, televizionet tonë mediatike, po japim hapsirë vetë, e kemi futë me një vakum poplin shqiptar që vetëm politika edhe s'ka tjetër, dhe ajë me ndonë që në ngushëllim apo qëtësim gjenë të kangë të ritmike, Collokhanë, dhe me ndonë që ajo është një loj vlerë. Unë e kësha ndërhy, unë e kësha lonë këto, se cili që hinë me një medium, apo me një radio prezentuat, apo në një mënyrë tjetër, se cili duhet të mbaj përgjësin se qka vesh. Po. Duhet të kemi individualisht një loj shqiptarizmi më rëndanesh, që të mos të shkelim gjitha ato vlera dhe me njën të ishëm i dalë. Nuk është, gjithë institucion mediatik duhet të këtë regullë të vetë. Ta marë më shemë u BBC-në. Adhe është mediatik. Nuk godzon duket zhveshja të gazetarët e tyre. D
Dhe është rrepsisht i ki derën kryesore a ki që edhe ata kanë emisione muzikore dhe ata kanë gjitha. Në qofë se hynë dyrë të atyre ti artist. Tasha, e i shkollu me i pashkollu nuk pëhim ati. Sepse shkolla nuk bënë artist, po lindë artist. Dhe... Vetëm janë limon shkolla e mbonat. Dhe në qofë se ti vjen e zhveshur në BBC News, shemull, në London, e ki rrepsisht në lumit bisedosht ti edhe me gazetari. Jo, performos. Ndërsa në anën tjetër në Shqipëri, jo apin lajme... Në Shqipëri është ndryshën, në Shqipëri ti në që se nuk i e zhveshën, ti nuk i shansë për poshë. Këtë po e citoj e lojë. Nuk funksionë në televizion. A dalim nga gjithë kjo, për shkak se besoj që mjaftë do të marri mesajët dhe besoj që ata që nuk zhvishën do të kemi edhe me shumë në studio, Musa Pirdulli. Unë jam su me më shohin. Unë mendoj Facebook, ku e di shka, a dhe po deshme se po i pëshin ma shumë like. Po, po tash me ligjë njëri është ndalume, edhe në YouTube mu deshme, YouTube i po të ndërprejnë. Po, në pa deshme më like a bëllë. Tash, do më thonë, na kemi reagu, jo na, një personalisht jo, po komuniteti artisti ka reagu që YouTube, do më thonë, sepse drejtet autoriale blehin bërë. Do më thonë, ko është qendra ku e blehin të drejten autoriale, ku YouTube i merë dhonat atje, datët atje. Tash, YouTube, do më thonë, do t'i ndaloj gjitha, ka fillu tash me... Kanë këte vjedhura, nështë të këni pove, ka fillu t'i ndaloj, por tash do t'filoj edhe kanë këte zhveshna, vetëm të kombi shqiptar, por vetëm e prit, lejem prej qeveris. Ne mund t'lobojmë, ne mund t'ket t'i bojmë gati, por ne nuk kemi imunitet në nëshkrym, ne mund popli. Unë mu i flasë ne mund personal timin, por ne mund popli, të në qofë se qeveria Kosovës ose Shqipëris e jepa drejt, YouTube është i gashëm t'a pranaj. Por nuk besoj se do t'a jep. Valton, shumë shkurt edhe me një pyetje, dhe tani folëm për zhveshurat. O dhe dveshërat për ju pengojnë, për shemëll në Kosovë. O shëndalu me me shami me shku në institucionit. Ajo është tepër e veshër. Ajo është tepër. Si di, mretë kërë në gjithë kapuqin, është tepër më në gjithë kapuqin. Unë e respektoj... Një kështë mesi. Nuk po du me him fe, po... Vetën mendim. Unë kam respekt për gjitha... Jo të një është pjesa... Për gjitha, dhe me thonë, veshjet fetare qofte islami, krishtere, budista, pa më parasish. Unë nuk jam kundër dhe atyre që besojnë që mund lopë, mindi. E ka besimin e vetë të respektoj, e ka veshën e vetë të respektoj. Por, që kam pengon mund, që ose më pengon ti, dhe me thonë, në që ose ti inkuadrosh dhe, dhe me thonë, engacmon fejnë time, atër unë me reagu, shemull. Por, ne sot nuk e kemi atë problem, ne sot po engacmonemi me zveti. Dhe me thonë, nuk mund të ahedhim sot fajnë ne feve tjera. Ne sot kemi problem me mrendër. Ne, shqiptarët, nuk kemi problem me asë një shtetë, ne kemi problem me zvetë. Me vetë vetër. Si me fe, si me kompë, si me kulturë, ne s'po dim mirëmi veshë me zvetë. Dhe, fatkesë se ishtë të themë, së më pasi që jam e në Unionin Evropian, shumë vjen kesë se për ne, Europa, me ne është, s'kur ne, kur shikojnë filma vizat e morë, ashtë të nga shikojnë neve, sepse ne jemi të idhon Evropës, jemi të idhon shumë material që ajë manipuloj me neve që ka dojë. Se me një vend ku ta shohë një që ju dy nuk përshkoni mirë, unë që ka du bëjmë mes ju. Ata kanë kuptu këtë, dhe sa dojmë natë bashkomi, prap vjen do një rezolut, do një diqka bje, diqka prej qelit, prap ne ndohemi, prap ato, ata kanë kuptu. Por njere për gjithmonë, pa mërësish u rejtjeve që ka i kemi, unë dhe e kam thone një qenel, që ose nuk du ty personalisht, prap të ebdo në që ka i zoti, prap para të huajt flasë mirë për ty, dhe pëse nuk flasë personalisht, ne dume të amarim këtë shembul, të amarim shembulin e Zvicrës, asë pak ma shumë shembul. Ne dim që në Zvicrë ka urreqje pjesa franqezëm e pjesën Gjermani. Ka urreqje te për të më dha, po asë kusë mund të jetoj. Këtë duhet të kemi ne, se prap rrim bashk, prap rrim bashk, prap e kanë një shtetë, prap dhe pëse të shembul shkojmë o ashtu edhe të shkojmë në Sangal që më e di frangjishtë, nuk folë frangjishtë. Por prapë nuk e ebë dvete. Para opinionit janë zbashko. Kur është në pyqe interesi komptar? Kur është interesi komptar, prapë jënë bashkë. Ne, do me thënë, po ne, tek ne është probleme politika. Dhe shemë, kemi evropian që nuk e dinë kush është kryetari i shtetit vetë. Ne kemi, do me thënë, atë që kemi imponu, politika na ka imponu neve politikën katastrofale, që na zgjomi me politikë, esmi politikë, ushqemi politikë, fleme politikë dhe nuk në intereson kjetër. Na këshirëmi shka po bon njësra, aj shka po bon këj, këta këkon pajtu, këta aty, këta këtu. Normal që tjertë mund bojnë ose mund manevroj me vlera kulturore, nacionale tjera. Kemi shembulin ma të fundi, shembul pos pranimi i Shqiptar i Kosovë në UNESCO. Kjo është fa jo, nuk mund t'ja hudhim neve pësaj s'na pranaj, pësaj s'ta jo.
ti çka ki bo për ato. Ti të hungër mes vetit, s'po ki kome, shko mi thonë atina, ej, ti pranon, se ti mu më ki pranu shtet, s'po pranon në UNESCO. Shembul, kemi shtetit që nuk e ka pranu Kosova si shtet, por nuk e ka pranu në UNESCO. Nuk është fajnë, nuk jalo fajnë asin qeverive. Por, problemi është i lobimi tonë, se ne nuk kemi të umarë me vlerat tona komptare, që është turpi e malë sot Evropa, mos me ti njofë ti se me mos pranimin në UNESCO, ti nuk ti nje vlerat e tua komptare, fetare, gjitha, kulturore e gjitha. Nuk ti mbron dhe nuk ti konsideron vlera tua. E, për atë arsye shembull, se ne të hongër jo kisha, jo xhamia, jo politika, jo kjo, ne kemi mbetur pa lobu. Por më nevoj është turpi madh shembull, një shtet, shembull, pranon si shtet dhe nuk ti njeh vlerat kulturore, por kjo është për neve katastrofë më e madhe, por shpresojmë se për me këtë mosnjohje të UNESCO-s, do të vetësohet shembull spaku politikan ton, edhe të veprojmë më shumë ti mbrojmë vlerat kulturore, se tash ka kohë që e kanë kuptuar që mbi gjithë është vlera kulturore, jo politike. Mirë, ne gjitha këto i cekëm gjitha nga pak, atë sa mundum me rrugë për gjitha anëve, gjitha këto që ka e në zhvillu, unë me gjithë këto kisha pas dëshirë dhe një kërkes me bo për shukin, me na improvizu diqka si aktor, që pëse ka mundësi, që ta mbulojmë gjithë këtë tim të nëzit që e zhvillum. Vesh më së mbroj mundë si në filma. Jo, unë zakonisht kom qepë. Me arre, a mu më gjithë së kom kura mjanë shumë. Po mund është qëtë që e stubi është i lirë. Për shembol që mund, e. Mama, jo për një me. Jo. Jo, të ne artiste filmi dalojmë pak prej filme, prej artistve ose prej aktorve komedian. Ne dalojmë, do me thonë. Shembol, unë kam dashur shukin, kam dashur më shumë të angarkoj me role serioze. Dhe pra të kam hekur mas shumë ti me shukin, ku me problemet mat më lajat filmin, mi ka po mos marveshit ku pas me këta. Po, sepse kësi figur nuk është edhe serios. Serios nuk, jo, shumë serios është në rol, po problema është se ki e do vetë vetën shumë. Ashtë i dashënë unë vetë vetën. Do të ndalemi, hajde shukë ma, lirë do pak. Më dojë se mirë është me dojë vetë vetën. Ta me dojmë, lirë do pak. Më dojë se është mirë me dojë vetë vetën. Kërë do vetë vetën, i do dhe tjerë. Që sa do vetë vetën ke? Ishte skena me ndru garderobën e skenës. Edhe unë i tregoj që si regjisor, shuko vishet i këto. E ta është e kuptu në aktorët e tjerë se kipe do vetë tjerën, se vesh ke bëshin ata, jo s'po tre mirë ki, jo, kjo s'po më rritë. Dhe më për një skeni ndrojke 7-8 garderobë, ndrojke prapë vike natë garderobës që ka duhet, dhe më thonë. Me një anë është mirë, do më thonë, punë e kom, do më thonë edhe mikë, vla, shokë. Me ndohë se s'ka pështim për i kësoj, kime improvizu diqka. E du garderobën edhe normal që mundona më dokë mirë. Bile s'ka ku më fejnë. Po, ajo... Se një më miknaqë. Ajo këtë në regullë. Ajte, ku a për ty? Për? Me improvizu diqka. Do një rol që t'ka pëlqy, ose me improvizu dikuj tjetër, ndo një artistit një orë. Ti e aktori, mundesh me bo? Unë muj me bo një skenë që kemi pasën me Valtonin, edhe ishte ajo Nadja Ukshini aktoria, e cilë Valtoni ishte rolin e kamarierit, luike, dhe me thonë, nabi ke pejët, edhe në atë moment, kure pruni Valtoni pjenu në jande, edhe. Që? Edhe ju derdhe... Ti ju dashtë në pilë, a dhe në pilë me këtë jelda? Ju derdhe asajna kamarierës i në trokë. Dhe më thonë, që shto e ke? Qashtë dhe shka? Jo, ka pas të rrasë, shemo se mu më ka është shumë mirë, shemo se është aktorët janë Nadja Ukshini, është nga Ferizaj, ka qenë një aktore e re, dhe jam e knashu shumë, e Tina Abdigjiku, dhe dhe më thonë, Naske Abdigjiku, e disa mësihin hak tjerve, por duke falemderuar edhe Blerim Abazin, dhe Blerim Misenin, që kanë qenë edhe operator të filmit, kemi qenë një ekip, por nuk mund të qoshim se ekip punus, po ekip vlazror. Dhe mendojnë që edhe filmat e ashëm, shemull punojmë në atë mënyrë ose në atë harmoni, por gëzimi më e madh është që ne për këti filmit i kemi spaku, i kemi zbulu 5-6 aktor që nesër do t'jene edhe në filma evropian. Dhe kjo suksesi më mëjtë. Cilin aktor, shqiptar... Për mësë të lakë, cilin deshtë të bëtë vëllinë. A, jo ta ma më punë, a din ko më zafirë edhe tjesë. Cilin aktor, shqiptar e adhurani të quaj kështo? A veç e ndikën? Ka mu më ka pëlqi shumë ki Rametlija që të diqë. Faruk Begolli. Ibrahim Krajkova, apo? Faruk Begolli. A, Faruk Begolli. Faruk Begolli është... Se është i fundit Ibrahim Krajkova që mërë vlajmin që Faruk Begolli për më konë... A improvizon diqka ti, jenë gjatë? Jo.
Nuk... A, atë s'mundet me improvizu asë kusha jeshtë. Po të pakten, një diqka... Ja, ja, aja është një legend, që s'ka improvizim për atë. Po mirë, po, se cini legend i kush duhet të zëvencoj. Qëfar me ndonë? Aja është i pa zëvencu shumë. E pa zëvencu shumë. Për shembol ti Andolina? Për shembol ti jemi të e? Kon? Andolina, për shembol. Nuk kom kapacitet për momentin. Jo, aja është në sen i pa... Nuk kom kapacitet, unë përshka këse e para ju më kamen. Atërë... Dhe shpreja nuk del adekuate. Atërë, Valton, edhe Shuki, planët e ju e për të ardhme. Po fedojmë për te Shuki, okej? Për të ardhme kemi plani shumë, rritë më realizuar dhe të filma. Keni vendosë si do të quen? Si do të quen, diçka kemi vendosë, po nuk do t'japë me halë detaje. Bëra shumë. Po, do t'jetë. Surprise. Surprise, po. Mendojmë të bëjmë një film aksion, sa tjetëri është dokumentar. Aksion, atë pikrish do t'a kishti një rol? Unë do t'jem vetëm ndims, me ndoj se të t'jem vetëm ndims nëse regjisori pranon. Isholla pështonë nuk të rejtë. Do t'jem vetëm ndims. Ndoshtë edhe nuk të të marë rojnës, nuk t'je, thala nuk është e sakt koqo. Se? Jeni prish me zvetit? Jo, absolutisht, jo, ta unë puna, ja, ja. Po kalujnë Amir. Ja, ja, ja. Kemi pash në opinion, që e bojnë shumica. Kjo është më rëndësi, dhe e tani besedum për këta na. Nuk është më rëndësi që shi e mbrapa. A, përshef, po. Kresurja na dumë. Në opinion dush më paracit mirë. Po jo, në... Janë një shembul konkret, pra. Po. Jo, ka mundësi me marë. E tash po të vërtetoj fjallë të këti, po të vërtetoj që ka shembul konkret. Rolin, unë nuk do të marë pjesë në këtë film për herë parë, sepse në këtë film do të përsa... sepse e kam buar edhe regjini dhe kam luajtur film. Por është do tjetë filmi vetëm që nuk do të marë pjesë në film, si aktor, por do tjetë... Arsyja është se rolin kryesor të aprovoj tjepë tjetër kujtë. Tjepë hapsirë tjetër kujtë, jo vetë. Dullit, në këtë. Dullit, po. Dhe njëri ndër rolit kryesor të jepë skenarën mas emisionit. Ja, do shmi të regu diqka se jetë marak, të lutëm fol diqka. Mas emisionit, më mirë. Se, po diqka të pak të mbilem diqka, jetë i shpreza. Shumë i atashëm. Shumë i atashëm. Mos për ndërbren emisionit. A di shumë problemi, është problemi se në qofë se nuk i të regon, kë kur gjemë mësafiri tjetër në skenë, kë kom e menu, a të thot, qka më bjenë mu me lujt. Qka kje, bre vla? Po të i ranë mesha ka me lujtën, vina deli të zdo dalë. Deli një pi që e roma interesante, po. Po ma kje vetë që mund tjetën që kemi lujti. Mështë të zgatim emisionin. Po, dhe më thonë është, Shukriu do tjetë njerin dhe rolit, dhe më thonë në hapsiren e rolive kryesore. Unë kisha konë mështë asë gjasi ma shumë, po shka këse masi nuk do një me zbulu asë amër asë gjë, do e lajmë për herën tjetër që gjithat i zbulojmë për shikuesit në diaspora show. Po vetëm do tjetë tematika, do tjetë prapë kritike, por kësa e radhe do tjetë kritikë shumë e fort, ministrisë, qeverisë dhe disa individve që u mendojnë që kontribojnë. Me të vërtete. Qovë se ju vynë, une mundëm lirish në marë rolin e ati fejtë e jahjagës, që që ndihem edhe masanejti legjende o mori. Jo, rolet ati fejtës në kemi sot për ditë. Po, pikrish për atë e po e të kësha mundur me. Por të them këtë surpriz për atë televizionit ju, për herë të parë do të bërë një projekt me aktor nga gjitha trojt, nga Shqipëria, nga Lugina, nga Kosova, nga Qamëria, dhe njëri nga aktor, po e zbuloj, për herë të parë këtë do tjetë Reshat Arban. Një Eduard Rugitje. Ne vetëm po e përmbyllim, për shkak se e zgjatëm pak minutazhen, sepse ishit dy vetë, edhe i mërtë minutat kreti bëtë bashkë edhe ju dulë, wow. Edhe s'kemi qefna me folë, heqë, vësi aktor. Për shukën për e kuptu më brakë, kështë qef ma shumë më rej, sa me folë në film. Mirë dhe kur të bëtë, na i kushë nërvaz, mujna mu drejtu. E konë këtë filmin e ri, e konë një shkenë të remës. Milen skenat, me dëvërtet skene... Skenat e rëzëshme. Po, ishte një skenë me dëvërtet që duhet me jam shumë me komë, vla, unë e karate s'ka moshtru. Edhe dërsa o bo, më koha me kry skenën, në shkojnë gogjani go e gatë. Edhe ma në fund për fundum, po e shoki që... A i dhimti? A i dhimti? Kërë asurja Kërësurja ke fitu. Jo, ndodhin ato defekte që... Edhe që ushtrojmë shemull, ka raste që ndodhe dhe e lëndon. Shemull, të them një rast, unë shemull e kom dorën e thyme këto prej filmit, e kom hundën e thyme prej filmit, e kom filmi plumbi fundit, dy brinjë i kom thyme,
Kam shku te mjeku prej ushtrimeve, prej xhirimeve kemi qenë duke xhiru, kam shku me vetur dhe më ka thonë mjeku, duhesh me ne dy ose ki dy brit thimi. Kam thonë s'ka problem. Jo, e kam thonë s'ka problem, i bje ti shtagat, kom ik prej spitali, kom dalë prapë në qeshë xhirimeve. S'kom dash milion aktor vetë me brit thimi, kom një total filmin. Jo pse, po, ka ndodhë që qenë e skenë që mu më kidnapojmë rafin. Por çaj ka hyn skenë, çaj ka hyn. Çaj jo. Jo, çaj ka hyn skenë aktori që unë kam pasur që dorëzon ta çoj dorën te nal. Edhe ai më çim më shu, domethënë në mënyrë artistike ja ka filluar më shu punë me. S'ke pas problem me aktorin masa ndaj. Unë kam dash prima, unë to çoj dorën me lip ndim, ata to mendojnë që unë po dorëzona. Po kamermani i tretë domethënë ka vrejt që unë rrosh krejt edhe po kaluse domethënë janë ato. Edhe pse lëndohemi dikon, domethënë prapo është ajo kënaqësia dhe dëshira që jenë mesin e ekipit ose në sheshin e xhirimeve. Jo, ne kemi protestuar po. Po kjo e ka prej rasti tjetër kam ulën dukje. Ti shkon vetëm tani shnaçu masën e punëmesh thon ku na bëjmë shon mbretë. Po ti fshu edhe herë tani ma keq. Jo se ne rrezken. Okej, mu mos më dogaritu në fund. Se ve brit thim ma mirë ma keq. Mirë që u shpalosën gjitha këto për shkak se ndroi mendim, por ndryshe. Jo, unë nuk vetë. Sonë po ato dy brit thim, thash me sulmu ato mi thënë ata dy qiell. Ma mirë rreq aty edhe plus ta prish filmin s'vjen. Vi me kush në një rol ku nuk duhet më rrej. O të rrej me. Ose... Ta ka gjithë rolin shumë të mirë. O? Që ashtë të me vu. Dhemshëm. A, okej. Okay. Se imësuna me shqiptar, të na të shqiptar kajma, ke po. Na kemi qef me kajt, dhemshëm, ato, këto. Që ta kemi na, se na ka me të këpi gjithet me vujtje. Se na të vujtë të mimi, na të vujtë të mimi me shku ati. Po, filmat vujshëm, do me thonë se këtë shqiptarë i bëjnë filmat happy end, që i thonë në fund, unë i bëjnë filmat tragic në fund, do me thonë ose me vrasje, ose me vdekje, ose me gjona tjera, po ma e keqe për mu ka qenë kërë këmë provu me him vorë, këmë dash për qefit këtë, se tash në filmin e ri e kemi improvizu me gjamë, ta themë pëse nuk më mi të regu, po e të regoj këtu, e kemi improvizu me gjamë vorrimi kërë ta varrojsh, por unë e këmë provu, mos e provoft kërkushi, në tabut me hidhën me ta qitë dhevin, e këndosh më bërë sa më original. Ja kemi po, e kemi në artist dhe kemi një pump që këtë jesë mi bëfrim, sta shef kamera, mirë me frim, po nuk ka qenë ajo e frimos, po ka qenë ajo nuk i tutim borrit, nuk i tutim vdekume, sepse vetë këtë rolit e din dhe opinioni që i lujë, ja desuni, ja mbes invalid, sakat, ja bëjë, gjitha rolit i kom kështu, që pyjtë më të më deri me tani kom dek 25 herë. 25 herë. Pyetjen e pyetjes 25 herë valla xho. Pyetjen më komike kom marr çfarë lidhje ti ke me Zotin her çosh her des. Po, edhe si është ajo puna për gjithë ju që thoni se ai shuj breçaj ka thu kërkush nuk u çu prej vurrit me na tregu se si është jeta në varr. Ja pra ku kemi edhe regjisorin Valtonin i cili mund na tregoj se si është jeta në varr. Jeta në varr është si në varr. Shumë mirë është, po nëse ki kamerët për para. Nëse ki kamerët, se më sa provojnë atëherë. Po në këmë pasë fatë mësish kamerët për para dhe këmë pasë një që më kanë dhe. A ke pasë në telefon, Brana? A din, e kësha marë telefonin dhe isha i në Facebook? Jo, së më ka shku menja të telefonin, se mu më shkëke menja, apo des, po jes pa frim, këta apo gjirojnë mirë, se ishë në cilësin e regjisorit, apo marin skenat mirë, këne, apo mund të qëndroj pa frim, po prap lëndohesh shpirtnesh dhe lëndohesh e thënë komën dorën ato shnosh, por shpirtnesh nuk mos ta provojnë askush. E kum provu, por për shikuesun boj gjithë kum dash ta boj për popullin këto, për shikues të filmit, po mos ta provojnë sa vështirë. A nuk e improvizu diçka se vjen me leku ta marr shpirtin e kështu me dy? Nuk hi aty, domethënë me lek me engjull. Jo, kjo vetë kontekst kështu. Tek vorri. Jam të vore, i kom pas shemull, djajt i kom pas për para, aktorët i kom pas shemull, shukrinjën këta i kom këta për me, se unë e hek posh këta qeshin nalt, ato e di se qka bojnë nalt, po prap se prap nuk, do më thonë, ka kalu mirë, apse ka njerë për të shkëmë bojnë me shokja me djallin, po shkak me realizu një të shka, po prap e kom jetën e për të shkëmë e kom se e njëllë. Oke, gjitha do shpalosim një misionin tjetër, shpresojmë që do t'jeni mësafir prap, dhe t'na falni përshkak se kemi shumë gjona që ka me prejkë rrëth filmave. Po, unë vetëm ju kësha lutë të rive, të rejave, po dhe të rritunëve, sëpse artisti për film është e prej moshës fëmirore dhe në moshën 70 vjeqar, shemull se artisti nuk desë kur, shemull e me ndojmë shpirti artistit. Duhet të dhe nga i plakë në film. Ka shumë.
Po. Filloi në xhembre. Edhe ata që dojnë aktrimin ose që kanë ëndër aktrimin mos heqin dorë, por vazhdojnë njëra derës tek ne, po kshyrin në dyrë tjera, ata që dojnë filmin, dojnë të hyjnë karrierës filmit, dojnë të rokasin tek ne, ne me 24 orë, domethënë. Ku mundemi ju gjetë? Ne mundemi na gjetë në rrjetet sociale, na gjen aty. Shembull pjesën e Grenhenit është ne nuk kemi domethënë nuk e kemi ne një kompani filmike që jemi domethënë un jam dhe s'ka tjetër. Okay. Domethënë na jemi gjithë për një cil. Zbulojmë talent të ri dhe të bëjmë diçka për popullin. Shembull tek Shukriu Soloturni, shembull Berni, këtu pse mos lajmëron te ky ose në San Galen ka unë, ose në Cyrit e unë. Jo emrat e juj në përjetët sociale? Janë emrat sociale, i kemi do më thonë flajere, vizit kartelet, i kemi do më thonë projektat në për YouTube, i kemi edhe në faqet e komunave, që ka është kemë marë nësishme, filmi jo në verbi, së është filmi parë shqiptarë që është në website-et zyrtare të komunave San Galenit, Zvicrë dhe Cyriut, do më thonë aty po na gjenë gjithë kundë në përmes rjetëve sociale, në përmes fletave propagandistike që janë flajerët edhe adreset tona, po edhe në përmes filmëve tonë, sepse shkru një emë, sot e kemi shumë letra në përmes Facebookut, dhe mund në gjithë, mos mush me gjithë ty e gjithë kolegun tonë dhe bijë në kontakt me ty. Vëtë në shtopën e dhurën ne, apo jo? Kjo është dhurat, po... Falim dhe rëtë shumë. Marketingu shkojmë edhe me mysafirin e radhës, Sefer Mehmeti, gazetar, gjuhëtar, shkrimtar. Po pra, para se të vi, zotri Mehmeti në skenë, dua që të bëj një paralendin dvogën, përshkak për gjithë ju që këni parë dhe flajerin. Ka pas edhe mysafiri Remzi Leka, që të vi në diaspora show, por pas një arsye nuk ka ardhur dhe ne do e përfundojmë emisionin me mësafirin tonë të radhës dhe të fundit për diaspora show. Ndështë e kanë thivë dikun me kënuun, por e qënë më të mira. Apo ka li bakshishe se kemi ditë ne? Pa qëtër. Ftojmë pra në skenë Sefer Mehmeti. Mirë mbrëma. Përshëndetje. Përshëndetje. Vendi për ju? Faleminderit. Zotri Mehmeti, përshëndetje dhe mirë se në studio. Përshëndetje dhe mirë se gjej ju. Gazetar, gjuhëtar, shkrimtar, shumë profesion. Këshillues për të mitur e të je. Po. A mund të në flisni fillimisht diçka rrëdhë gazetarisë? Po, gjithësëse, më thonë, unë kam jetuar në Beograd që nga vitin 1982, gjërë më vitin 1981, muin maj, së më këtuat, kurse mes këne vitëve unë e gjitha një rrugë kështu që të marrë dhe të studioj edhe shka matutje dhe zhjohë dhe profesionit të cilin e ka pasë në shpirë. Andaj, si të një fjallë e thjesht popullore, atë që përkova dhe me të vërtej të gjitha. Në është të qujtën në shtetin sërbë në Beograd, filloha në vitin 1984, profesion gazetar i përgjithshëm dhe në vitin 1986 atë mbarova. Kurse pas mbarimit të shkollës fillova të punoj në një gazetë kështu një çumë mja 8 muaj dhe jo më gjatë. Dhe në vitin 1988 emigrova këtu në Zvicër ja ku jam sot. Një shqiptar që studion në Beograd, sa është e vështirë kjo? Relativisht ishte vështirë, shkaku që unë isha i vetmi shqiptar. Më kujtohen disa raste shumë interesante. Unë si e ri, moshën ishte 2-3 vjeqari, i bashkë flukë të gjata. Falë, si gjithë së rinë i atërshme edhe... Do, po bukurosh, po. Po, ishte në dëshirë e ima. Po. Edhe kështu që isha në katedrë ullën edhe profesor doktor Lekovic Dusha në shtetë quishin, në katedrën në përështër njësa pyjtje lidhje me gjërë shembol që në esër ne do të palafëqohëm në gazetari, dhe mu drejtu o mua, urdhëron e ju vajzë. Edhe më fillohet të qeshë dhe qeshë kolegët pranë me e qeshën atë, dhe unë u prezentohet, ju lutëm, unë jam një djallë, nuk jam vajzë. Si që anë ju, ku unë prezentohet, Sefer Mehmeti, dhe të je shqiptarë, dhe shpohë, unë jam shqiptarë. Dhe më ndaj, më tha që dhe të bisedojmë pas ligjeratës, kështu që nuk pat një gjallë që të më pyte rathasaj që pse unë vi këtu të studioj, por ishtë njësa qashtë tjetër politike që ndodhen në vitin 1981 dhe për shfatë mirë,
për herë të parë, që nuk e dinë edhe opinioni shqiptarë në Kosovë dhe gjithiu, se si kishin rrjedhë gjërat në Kosovë kur ishin demonstrate viti 1981, dhe ati more një hori jashtë të kërështë të malë. Ku e shini gazetarinë shqiptare për momentin? Për momentin, unë isha shumë të dëbët. Sidomos në Kosovë, relativisht një numër jashtë zakonisht i vogël, mund të them që janë profesionistë, atë pse quajnë vetën profesionistë. Unë ato i vlerësoj me të vërtetë disa që kanë mbaruar, por vlera është, të quajmë jo aq kualitative, nuk ja vlenë, për me qenë prezencë se mediumi është një pasqyrë të shumë botërore, e cila du t'jep një kahje pozitive në gjitha aspektet, si në të quajmë mediumet publike, shkrimit apo televizionit. Zotri Mehmeti, çfarë mendoni se sipas mendimit juaj, cilat janë mangësitë e gazetave në kohën e sodit shqiptare? Po shkëmbrazje në gazetën ditore, marr shumë shemboj në tituj, shemboj ku shkruhet me shumë gabime drejshkrimore që më të vërtet janë një tmerr i madh. Ose duke dhënë disa komente, sot ndodhi një skandal i paparë. Nuk shënohen ato gjëra. Por e shoh në për disa skene tjera edhe ku nuk definohet fjalia deri në fund se për çka është fjala. Atë po se shërë shtregoj shkurt jam kritiki i madh në to, nuk mund të rriqet pa e dhënë një përgjigje të mbrapa zotrin nderuar, nuk çndron kështu, por duhet jetë kështu. Nuk kam marr asnjëherë një përgjigje të tillë, më të thotë këtë domethën, atë mirë kjo është një çike ne, çka trokëzori, për fat mirë, ende s'ka marr asnjë kritik. Por e shoh rrëdhëmisht që me të vërtetë kanë shumë gabime të mëdha. Mirë, kjo është një strategji në gazetari, apo jo sepse teksti duhet, sidomos titulli, duhet të jetë samo provokativ që të nxitet lexuesi që të lexon gjithë tekstin apo jo. Faktikisht po, vetëm se titulli definon edhe një skenë, një ngjarje se definon. Por megjithatë gabimet gramatikore janë papare. Që gazetarët që sot punojnë në për shumë medium në Kosovë, me të vërtet nuk kanë kriterit ashtë të lartë ashtë kanë studiuar, relativisht të që nuk di në qëfar lami e kanë mbaru dhe punojnë si gazetarë, a i takonë se takonë, ato e din vetë më të smirë. Ndo shta ka dhe gazetarë të mirë, po janë edhe të korruptu më? Ka dhe disa të mirë, po ka dhe pjesë të mundës. Kur je i korruptu më edhe i kufizu më? Ose korruptu më, ose nënën tjetër janë të shtipër, të qumë, pa tjetër duhet bashkëto, është të qumë nënë gazetarisë ka është cenzurë. Ku e gjithën cenzurë nuk ka liri, e prashka ka gazetaria është e cëmume. Gazetaria hullumtuese, që ka menoni ju për të morë me gazetari hullumtuese? A duhet të kesh dikan mbra pa shpine? Pa tjetër. Është një, me të vërtet një, të qëmë një lëmi shumë e fështirë, për me punuat profesion gazetarë hullumtuës, duhet një ofsh shumë gjana, duhet të kesh një shka mbrojt mbrapa, por edhe për pas duhet me ndojsh se ku të shkojsh. Shumë është të rëzikshme. Aja është sukur për pari që kam punu inspektor të qëmë, apo inspektor të shtetit që ka zbulu gjana të ndryshme. Që ka me ndër një nga kush është të rëzikshme? Po kuptohet se në gazetari hullumtuese faktorin kryesor ti e kërkon ku e ka qëllimi apo gabimet dhe nëse ti e zbulon, atëherë do të ndërshkohesh me faktet se ka imore. Pra çka ka është rrezik? Më mirë auditore. Problemi është sepse nuk e kanë edhe prekrojën institucionale apo jo. Edhe ndoshta pak edhe ju imponohet që të thamë thojzat korruptohen. Ndoshta. Faktikisht është gabim, nëse ata mendojnë që të korruptojnë dhe të punojnë dhe të japin në mediumet editore apo javore ku shkruhet, sepse një informacion jo i sakt, vetë vërtet është shumë i dëmshëm edhe për lezuesin, se lezuesi atëherë e humbe shmërinë dhe mendon në tjetër, po çfarë të lexoj unë kur djem thak në këtë mënyrë sot shkruhet ndryshe, dhe më thon kërkim falje pas shpinës. Pra çka kërkon kush ekzistuese. A mendoni se mediumet janë faktori kryesor që destabilizojnë gjendjen? Mediumi është një thelb kryesor botëror i cili mund të ngritë tensionin dhe të ulë tensionin. Ta quajmë televiziv apo i shkrimit. Është arma më e forta. Apo sot në Kosovë, ta quajmë këtë momentin që ekziston një për momentalisht një skandal politik,
edhe qytetarë që s'mund të gjeni zgjidhje me të vërtetë me diumet mund të bëjnë. Gjithçka që të ulin tensionet, jo të ngritin tensionet, që të ofrohet popullit dhe të vendisohet në rrugën e mbarë. Po për portalet e shumta që dominojnë ditët e sotme, çfarë mendimi keni? Po edhe ato e kanë njëon të qëmë një mbështetje sigurisht financiare nga do kushtet të paguhur. Edhe pra shka ka dhe të japim. Të prioritetit e portalet është like. Apo jo? Ati është qëllimi. Po. Ati është qëllimi, por jo fitimi. Me sa dionin nga shumë like edhe fitan një që. Nuk e di saksisht si funksionon, por me sa dionin se për mes like edhe fitan një që. Nuk jam i njohur, nuk jam i njohur, nuk di. Mund tjetë edhe propagandë. Në regull, zotri Mehmeti, libri Dua Qetësi. Po, këtë kam botuar në vitin 2005, së më kujtohet, po, shqish si fëmi kam pafillu me shkru dhe kam më mbeti në shpirt, të vazhdoj edhe ma tutje. Fatë këtë qësë disa që kam pas në shpi, mas luftës, në gjatë luftë në realitet, mu kanë djegë disa shkrimit të shumëta, më të vërtet është një thasari madhë që nuk këthehet kur dhe nuk e di qëfar kanë qenë. Dhe prapë kam fillua, prapë të shkruaj dhe nuk jam dalër asë njëherë dhe gjërë mësot. Librin e pare kam bëtuar me 112 poezi, i tituluar Dua Qetësi. Këte e kam gjithë një titull shumë interesant, isha praj një bërnatorës, me shku të marë barna dhe ula në shkallë si kësha shku pak herë një 5 minuta bërnatore. Unë zakonisht e baj një qantë me vete edhe një fletore. Edhe jam burë në shkallë të bërnatorës edhe shkruj një poezi, mra në dërmen duhet që si që të comë që dhe rësat hapër bërnatorja. Edhe me atë edhe e vendosë edhe emnin libri të parë duhet që si, i cilë me të vërtejtë është të vërështë pa që si s'ka jetë. Do të thotë nuk ka diqka do me tha një metaforike apo jo? Jo, nuk ka diqka të qëmë kritikë, kërkon lëmosh për njerion në fjallës që të kërkoj vetë vetës durim për atë që do të arrin. Zemi Mehmeti, sa poezi këni shkruar dhe rritani? Për momentin të shikëm bi 800 titull e ndjet të pabëtuar. Dhe thot që prafërsisht unë sa kam lërsuar nëse botohë një liber me 100 poezi, afer 8 titull dhe t'jen të afer ta që dhe botohëm, por i duhe në kohës, nuk është vonas një herë. Cile qenë tematikat ma shumë që i prajkë në poezi? Po njëri, atë që ka, qëfar e ka zemë, pak se shkruaj. Nuk tham që i në të që dole edhe prej një temës tjetër, ashtu kam filluar edhe një roman të shkruaj, i cili të lohët në falë, mos dështë në dashuri. E kështë një kolegë të imi, në dhamë në pythë, se ferendë më mirësh me dashuri. Thash, njëri, posa lindë, se rritët që e një fjetë dhe vdes me dashuri. Dhe aja mund dhe i edhe ti. Njëri edhe linë nga dashuria. Po, ta që kështë i vogullë endë nuk e një fjetër. Nga moshë 15 vjeqare, fillot dhe një fjetër. E kështë që... Pa, urna. Kështë që normal që është të rjeta me dashuri. Rjeta është dashuri. Pak, kjo nuk kem komend që mund të thejmë që nuk është dashuri, rjeta është dashuri. E përshëndesëm edhe kolegen tonë dashurien. Po, shfrytëzoj rastin. Një kolege këtu që e ka imë në dashuri. Normalisht janë tema mbas temave, keni digë mjaftë dhe keni për qëfar të flesë një jetën tuaj, por qëfar ju shtyri që të kryu një kurse për këshilues për të mitur? Dhe si funksionon kjo? Mund nga shpallosësh paka shumë? Rallës 5 vite, para 5 vite kam bëruar 4 kurse në altem, su ishe interesu me të vërtet të punoj me nëzëns, atë e duë rinim, e du moshe rinor që të mbroj. Temat që i preke? Tema sociale, kemë shemë për mbrojtim dhe i alkoholi drogës dhe gjërave të këshia sot që ndodhe në jetën e përdeshme. Dhe kështë që unë u paracita në komunë dhe kanë përkrahare të vishë shumë mirë. Dhe më zonë me shku në Olten, unë ishe vetë mi kandidat shqiptarë, mese 81 kandidatve. Dhe kur u paracita më salë, pedagogia mori lapsin gjithë kuqë dhe filan të shkruj, unë e kam grigishtin. I kam anë në sopë. Thëtë mua pse? Thash, po se në baroj, ligjerata, më ndaj duja përgjegjën, po në drej e lapsin, një flamës të në realitet. Dhe kërë më baron, kërë më baron, më të thashtë zëtëri, tha, ka më si të me shpegon, thash, pse më ndërë prejve këtë në gjyrë? Zoj një pyta, e një vë një gjyrat jo? Tha, jo, thash, vjen keqë. Në gjyro ku që është të rëzekshme. Nuk,
nuk tregon ngjyrë dashurie, por është ngjyrë e rrezikut. Merrni ngjyrën e gjelbërt. E keni parë në semafor, ngjyrën e gjelbërt, hesni apo ndaleni, në të kuqen kemi më ndalë. Ja nisim me qesh dhe me të vërtetë tha, të falenderoj shumë që më tregova asnjëherë zot tamam. I paska mbetur një shembull i mirë nga ana. Kështu që unë e mbarova atë kurs, domthon kursin e parë 2 3 4 në Oltem dhe kam filluar të punoj në kuadrin e komunës në Ostromundje në Bern ku jam këtu. Me nxënës shumë komuniteteve, shqiptar, serb, zvistran dhe të gjithë të tjerë. Shkoj po që unë i njoh katër gjuhë, përveç së gjuhës shqipe, i flas katër. Cilat i njeh? Italishtën e flas, gjermanisht, gjuhë serbokrate dhe gjermanëtare, kuptohet. Sa po kanë efekt këshillat, kur dihet që shumë janë prezente? Kanë efekt shumë të madh. Unë jam i moshuar në mesin e nxënësve, i kam edhe dy kolegë tjerë që punojnë me mua, po ata janë matri, janë i kam dy studentë, një studente. Ata studionin sociologjin, dhe shpesherë ndalën dhe më pysin shumë gjona interesante që kam në studimit, edhe më thënë që e njëri me vlerë të madhe që të kemi këtu, se ti të regon disa gjona që ne kemë nevoj, dhe unë i këshullojnë zënësit me të vërtit që ata kanë nevoj, shkako që këtu në Zvicër më bretër një kohë shumë e të vishë shkurt me bashkëpunu me fëmijë, se prindit janë tanë kohë në punë, fëmijë në besin në shtëpi, në rastet të shumë të kemi fëmijë shemblë që janë të paprind, ose kanë vdekë ose janë të ndarë, dhe fëmijët vinë si të vetëmuar të këni në mesin tonë atë dhe kërkon një mosh, ka njëherë një mbështetje të që kështu për të informuar se çfarë lëmijë të bajnë. Shkaku që kem pas raste të moshës 14 vjeçare, kanë ardhë me një shishe Coca-Cola-s, por mrenda me alkohol. Edhe ato i kemi testu dhe i kemi, dhe më thonë, shumë herë, i këndë dhënë urdhë që këtër gjone nuk janë të mirë, duhet të lërgohën. Si e keni vrejt që më brenda kanaqës Coca-Cola-s? E kemi një loj aparati që ne... Bënë ndo një test? Po, e kemi, po. Shumë mirë. Zotë me meti, qëka ishte në trit mas shumë dhe që të merën me këto dokurin negative me alkohol, me drogë? Këtë e kam kërkuar në kuadrin e komunës shumë herë që të zgjerohet ki të qëmë program, shka ku që në Kosovë, për fatkesh nuk e gjithon, do të ishte mirë që dhe në Kosovë të gjithon kësi program që i kemë në këtu. Shkako që fëmijët nëse mbesin rrugë, tu e dini mirë në Zvicër që në shkollë, në punë dhe në shtëpi, s'ki asgjë tjetër. Nëse del në rrugë, i pengon fëmijët të afër nëse fëmijët bajnë zhurmë, edhe del në balkon, thasë së mlet të flej qetë, ose të ledzoj diçka tjetër. Dhe pra shka komuna e ka zgjedhë këtë rrugë që të afërmoj një lokal të madhë, një hapsirë të madhë, ku nuk pengohen, që të zhvillohen aktivitetet, lloj-llojshme, kemi në basket, muzik, kemi volleyball, gjitha aktivitetet, dhe kemi edhe temat të ndryshme që zhvillohen nxënësit. Mirë, mbas gjithë këtyre temave që i prekëm gjitha nga pak, a ka mundësi që tani të ndëgjojmë një poezi? Po, gjithsesi, me të vërtetë ka përsëri edhe ndërën që jam në studinë tuaj, unë kam përzgjedhë disa titujë që mua më përqenë shumë, besoj që edhe të gjithë në gjuzëve të ndëruarë, përshka që ne nuk kishim linë, po mështë të kishim në nënë. Andaj, unë e kam rizgjellën një titu, më thuej nën e dashër. Të lutëm nën e dashër, pash këtë jetë, sa vujtje i kalove dhe së të lam të qetë, shumë e brengosër për ne se fëmi, këtë vetëm të jedin dhe lumja për ndi. Oh, nën e dashër, sa her je hidhëru, më thuaj pashjetën, sa her je lëndu, shumë vitet e vështira deri në kërrit, më tregoh nën e ambël, sa her je mërzit. Të gjithve në përkune në një djep, kur pa pushue shdo dit dhe net, me këngë në qetsove neve në gjumë, me zërin e ambël në këndove shumë. Ishe e përkushtuar për ne pa mas, me robat të pastra kude e mi dalë, lodhja për ne nuk ose hejdot, me shtrejta nën në solën në këtë botë. Ne jemi të lumëtër me ty nën e mirë, në këtë jetë në dhërove dritë dhe djelë, jemi falenderus nga ty nën e shtrejt, vlerat e tua duke se në këtë deshtë. Ne jemi borsht të këti nën gjdoherë, më thuaj nën e dashur, a mund të kthej, në pleqërin tënde të lezoj në sy, sa mundime ke pas për ne si fëmi. Nën e dashur, kam shumë për të thënë,
më të rego pash jetën, ama bën halal, të gjithat të mirat ne zohjarojmë, për ty e lusim Zotin jetët të letësojmë. Një lumët një poezi shumë e bukur, respekt për gjithë nënat, si do mos nënat shqiptare, shumë gjitha vlejtura. Unë thamë kështë gjithë nënat e botës, pa dëllim, shkako që nënë është mbi gjitha. Po, nënat shqiptare kanë vlejtur pak ma shumë. Ashtë është, ashtë është, ashtë është. Faleminderit për këto vargje në Breslance. Ke, nga gjitha këto tituj të këtyre vargjeve ka qëtë bukra, keni ndo një titull që e veçani mësë shumë të? Realisht, unë i takoj e një pjesës të që i humanizmit, jam një njeri i ashtu i linë, vetë që më vjen keq ku e shofë dikan që është i varfër, mundohem të doj një kafshat timën e qëfar e kam. Edhe njerës me të që me mangësi fizike që janë vjen keq shumë njerës e verbërët, njerës të qëmë që së mund të lëvizim, edhe një pjesërisht jam munduar përëndia, për këtë edhin s'kam nevojën flasë shumë, që të ndihmoj, por ndihmoj edhe me vargje. Ashtu e kam të tëlluar edhe një tekst, jam i verbër, si që më ka falë Zoti, për njerëzit që nuk shofin. E veçan këta mësë shumë të? Shumë e veçaj, shkako që mbitë gjitha është syni. Atëherë, këshëm pas dëshirë që edhe këtë të ndëgjoj. Gjësë. Jam i verbër si që më ka falë Zoti. Unë jam i veçant se nuk shoh, por me njën e kam pastër si ku lot. Më mungojnë syt me pa drit dhe djel, e sa kam dëshirë me pa hënën kur lind. Kështu kam lind nga i Zoti madh, me nusën time e qaj gjdo hal. Kam dëshirë me pa më mirë, sa penges mës me pa me syt. Asken se malkoj, se jam pasy, se vetë më ka falë e lumja përëndi. Unë kam malë me pash dosent, kur i vjen e mira pranë verë. Kur se di, kur vjen stinët e vitit, veç se di, kur më zhenë djeli, e kuptoj se pas ka dalë vera, në zemrën ti me më sjellë ndjenja. Me ardhë dimri nuk e shofë borën, veç e kuptoj kur më aftofë dorën. As lullë si shorë që falë në gjyre kanë, veç aromën e lullëve unë e jashjoj. Në të ubimet e darsme në mahalë, as kënë se shorë duke hedhë valë, me pa dhëndrin bashkë me nusën, veç e në gjojë kur binda udhët. As në vorime nuk është gjematin, veç e në gjojë zërin hoqës prej se largu, kam dëshirë me marë pjesë në shoqëri, me pa bisedë edhe pse nuk shumë e sytë. Një poezi, një aftë reale, një aftë bukur. Po, aqë dhe prejkësa. Shumë prejkësa. Zoti Mehmeti, me sa kam informata unë, ju keni punuar edhe për një gazetë, Sërben Novosti, apo jo? Po, pas mbarimit të shkollës gazetarisë në Beograd, më kam punuar një muaj pas, unë konkurova në gazetë Novosti dhe atë jam pranuar, dhe kam punuar një... Jo një punëtor të aqojmë i nivellit lartë, por punëtor në gazetën ditore që ishte në Vosti atëherë. Me të vërtet ishte, nuk ishte edhe liht, ishte një punë shumë e vështirë, shkako që duhet përvalosh më shumë gjëra esenciale politike në të asaj kohë që ishte në atëherë, dhe kështu kam kaluar 8 mujorin, me të vërtet më ka duke shumë një kohë shkurt. Për cëllën rubrikë këni shkruajtur në atë gazetë? Kulturë më shumë ti. Mu më ka përqyjë më shumë ti të shkruaj për kulturë, se të mirëm me gjana tjera politike. Sa e përket kushteve, jeni trajtuar si gjithë punëtoret ato, apo? Pre, relativisht, unë kam punuar edhe me një organizatë, të qëmë një depojes, në Beograd, i vetëmi shqiptarë në mesin e 3500 njerëzve, por kam qenë shumë aktiv, të qëmë komunikativ, kështu i kam mujtë me të qëmë një fjalë, edhe pse shënë moshë rinore, nuk e kam leju asë njerë të më ngacmojnë nga ona komptare, kështu që tekstit apo libre që kisha gjestodimive, i mërshem e veti shdojerë, por asë një nuk më ka nësëmur që shfar për banë. Dhe më thonë më ka liru në atë kohën e duhur kërën kisha nevoj. Librat kanë që në gjuhën shqipën përgazisht? Në gjuhën së përgazisht, sot i kam në shpe. A, në gjuhën së përgazisht? Sot i kam të gjithë në shpe.
që sot në Kosovë vështirë që kanë i gazetarë, atë që fari kam. Zbesoj që kanë. Që farë vlerë e kanë ato? Si kanë vlerë të madhe se në Kosovë, në shkollën e gazetarisë, Fajkonica, në Prishtinë, nuk besoj që kanë tekste gazetarisë. Unë i kam originale, edhe pse janë gjusë përgatë, originale kam. Shka po që unë i kam kry edhe shkollën e mes me drejtimin kulturë dhe informimit dhe publik, i madhi profesor Momin Dërmaku, i komunës Kamenicës, a i më ka dhonë 4 lëndë, por të shkruarat dikun me një fletore, pan asni tekst. A keni mendu në njëherë që gjitha ato libra që janë në gjuhën serbe, të bëhet një përkthim në gjuhën shqipe dhe që të ndohen dikun e për shkollën? Ashtë e mundshme, ashtë e mundshme, të vërtej do ishte një thesari ma shka për që unë atë i kam gjithë në shpi. Dhe nuk i humbi asë njëherë. Besoj, nuk e di, për mendimin të më besoj që janë të mbushura, të të mbushura me ide komuniste dhe mendoj që... Nuk ja, nuk jo, në atë lëmi ku studiohet gazetaria, në të gjitha librat e mija që unë i kam, nuk shkruar qaste politike. Mundet me qenë që ka me vlerë që mund të ashpërdzojmë edhe shumë me vlerë madhe, shumë me keni dhe më thënë e shkive, po të pakten që të marëm i të qka të mirë. Mund përkthejt, po. Pasi që edhe është pjesë e juaja. Po, mund përkthejt e lirisht edhe mund të ashpërdzojmë studentë të arshme që vinë sot. Mirë, shpresoj që gjitha ta që e shojnë programin mund të konsultohen dhe të bëjnë në një kërkes të tjilë. Ate që janë të interesuar të marin të gjitha të libret nga unë, me të vërtetë unë dhe të jadëroj me knashtit madhe dhe ti përkthej në gjuhën në amtare dhe që studenti kënë afer që nesër dhe dalin disa studenti zalshëm nga kjo që unë i kam. Zotë Mehmeti, cilë që në planet të uajnë të ardhën? Unë dhe të vazhdoj më të utje kështur që kam filluar me të vërtetë të shkruaj, do të punoj ati ku jam dhe sa ka thonë përendia të jetoj, dhe do të ndalim asë njerë të shkruaj, por nuk do të shkruaj kritikë, nuk do të jam se një onë e shovet vetëm, mësë në do i marë vetës, do i jap vetës ndodhë stres, pse bona kështur që kam dëshirë të shkruaj në ato gjonët të cilat janë ditore, të vlerëshme dhe të mbesin. Këto do të mbesin edhe në sërdes. Atëherë... Ti mirë i ki punët. Nuk plokësh, nuk plokësh letë. U dresa nuk mirësh me probleme. Jo, nuk kam... Po s'kam nevoj. Nuk marë asë gjonë, nuk përfitoj asë gjonë. O shumë bje kohës. Kështë që edhe pse bi në shtratë në gjumë, ndosë që në mes në atë ora 3-4 në atë ndelë gjumë, më kujtohet i shka të shkruaj bukur, edhe zhomë letë ka shtratë edhe shkruaj. E më bani, do me thonë, gjithë këndë me vetin një latë. Pa tjetër, është e pa mundër më skemë. Ku është ajo skena përveç asaj të Gbarnatorja që jeni inspiru me titullin Dua Qetësi? Keni ndo një vend tjetër ku keni gjetë edhe një inspirim tjetër për një titull të një poezie? Janë shumë rast kryusit apo ato që shkruen. Janë njerës shemë që i gjenë rastet, momentet e tila, ose në shtyp, ose përmes internetit, ose televizionit, shef një skenë të qënë dramatike, edhe unë ati ndalëm stop. Për më një rënë, jo filloj me shkru. Edhe i ndjevë gjash strofë me të vërtejtë që mund të kemë një korrigjim të shkurt, por dhe të kenë me vlerët madhe. Nëse më lejohet, e kam një titull shumë interesant për një mërgjimtar që jetë e këtu, edhe dhe ishte një shembol, më ju të reguat e në vendasve që kemi në velinin tonë atje, e kam zhjel një titull shumë interesant. Kosovë e dashë me falë një copë tokë. Kje ka një dhe me thani, jesë zekonisht madhe, një copë tokë, e kuptoni që farë? Po. Një varë. Këtu e kam titulluar. A, që pas mundësit në e... Po, gjësësi. Recitoni disa vargjë në këj poezi? Urna. Në recitoni disa vargjë në këj poezi? Pa, gjësësi. Kosovë e dashur, ma falë një copë tokë. Si mërgjimtar i tretër në shtetit e Europës, me aromën e Kosovës kur s'jam gopur. As me familje atje ku linda dhe urrita, me askënd një lumturi kur nuk e prita. Një mëllëgjim i madhë mua më mundon, një vetëmi i mërguar sytë po mi vërbon, me vujtjet e vështira këtu po për lohëm, me malin e velinis këtu po për vlohëm. A gjësë më bënd të lumëtër si vendim, mosha më kanë ndryshuar si ishe i ri, dashuria ndaj ty Kosovës më lërgohet, me andrët të mirë është dëherë më kujtohësh. Unë jam i mërguar për ty kam nevoj, një copë tokë të ma falësh atje në Kosovë, me dhejon tënë dhe të ndihim i lumëtër,
Sa herë të kam vizituar dhe unë e kam puthër. Shumë vite i lërguar për ty kam një malë, të lutëm Kosovë një copë tokë ma falë, në vendin tim të pushoj në amshim, më thuej po se s'dua të gëzoj i shpirtin tim. Ma falë një copë tokë se kam nevoj shumë, atë jo dua të vdes e jo i huaj. Nëse më mbulon mua dhe i Kosovës, këto do i lëvujtet që do arrohet. Dhe kjo është një poezi shumë e bukur. Mjaft me vend. Zë më veti, ku keni lindur në Kosovë? Jo, unë jam lindur në komunën e Bujanovës, në Malsi në Bujanovës, në fshatin Gjergjevc. Shkollën fillore 4 vjeçare në Velinje, kam baruar më dhe plus 4 tjere në fshatin Hovc. Më dhe kam vazhduar në Dardan ish Kamenic, 2 vite, më dhe në Gjilan. Dhe ati kam vazhduar shkollën e lartë gjuhëve të tërsi. Pas taj emigrova në Beograd të qëmë emigrim, se në kushtetiva. Në qërë me... Kurse me vetë banim, dy. Një në Gjilanë dhe tjetër këto në Verë. Shumë. Shumë vetë banim. Po, oke. Zotë Mehmeti, jemi pothuaj se në fund të emisionit. Cili do t'ishte mesazhi juaj për gjithë shikuesit e televizionit Siri Blu? Po, mesazhi im do ishte për gjithë njerëzimin, sidomos për moshën rinore, e cila e njeh jetën, mos të xhelozojnë ngjyr, racë dhe fe tjetër, por të shijojnë jetën atë që ka dhuruar Zoti. Kjo është pasuria më e madhe. Një mesazh vërtet shumë i bukur. Mjaft i shkurt, por me vlerë mjaft të madhe. Po. Besoj që kjo është rruga më e mirë. Pa tjetër. Zoti Mehmeti, ne ju falenderojmë shumë që ishit mosafir në studio. Dëshirojmë shumë suksesin e të armën. I falemirë të dhe nga ona juaj që me të vërtit më keni eftuar dhe më keni banë derë, kështu që ndodhë që opinioni publik nuk më ka njoftë atë shumë, sepse mungojnë disa gjana shumë elementarët të media, dhe këtë javdi për në derë që më keni eftuar në kësë studio. Shumë falimentirit. Shpresoj se nuk dhe tjetë hera e fundit. Jo, nga ona ime nuk dhe tjetë hera e fundit, unë dhe tjë selë pasori të prodhimit të freskët gjdoherë që shfarë keni nevojë dhe t'jem pranëmije. Falemderit shumë. Shumë falemderit. Nësi është imja. Falemderit. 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 Pra të ndërruar shikues, shumë kemi ardhë dhe në fond të emisionit Diaspora Show. Mos harronit në ndyqni qdo të shtunë në fillim gora 21 në televizionin Syri Blu. Televizionin Syri Blu mund të ndyqet për mes platformës më të fëqishme shqiptare Smart World TV. Smart World TV. Me mbi 70 kanale në gjurë Shqipe oferta speciale për fund vitin, pra ga unduli natën e mirë. Po pra, si që sheni, patëm edhe temat ndryshme, mësafirët ndryshëm, patëm edhe muzikë, kështu që si që lipe dhe show, por ne nuk do të ndalemi me kaqë, ne do të vazhdojmë gjdo javë të sielim nga ju risit me të reja, nga njerëzit dhe nga aktivitetet e tyre që zhvillojnë. Dere atëherë, ju lë në shëqerim e programin tonë dhe miro pafshim. Natën e mirë. Natën e mirë.